Zonjë dhe zotëri, mirë dita dhe mirë se ju gjeni në këtë të diel për tace, sa që në Tiranë të paktën edhe shiu nuk po e ka me qeftë të zbresëreve e të prek tokën. Mirë dita ty, që po na ndjek nga kabina e punës, sepse e di që jeni të shumë, të për ju ditët e javës janë të gjitha njësoj. Mirë dita edhe atyre që dergjen shtretërve me shpresën se nesërmja do të sjellë shëndet e kështu uroj të jetë. Mirë dita mjekve, atyre të mirëve, jo vetëm në aftësi, por mbi të gjitha në humanitet që i diferencojnë të tjerët në pacient apo jo dhe jo në kategori. Mirë dita edhe ty që unise për në plazh këtë fundjavë nga fluksi turistëve pagove më tepër, por prap se prap nuk po mundesh të shijosh detin e je ende brenda dhomës për të vendosur se çfarë të bësh. Në fund, por jo nga rëndësia, mirë dita edhe ty, i besuari im, që më ndjek rregullisht pothuajse çdo javë, se e mësuar që në këtë program edhe mëson, edhe argëtohesh në figurat e shquara apo jo që ndërrohen pjesëve e orëve të këtij transmetimi. Mirë se vini të gjithë për të vijuar kështu kolanën e të gjitha ngjarjeve që do të sjellim në fokus. E para lidhet me luftën, por jo me të përgjithshmen, se sa me një person konkret. E them këtë pasi nuk është e lehtë të kornizosh figurën e Vladimir Putin. I lindur dhe i rritur në zemër të Rusisë Sovjetike, shumë besnik ndaj vendit të tij, agenti KGB-s pas rënies së Bashkimit Sovjetik, ai pati një karrierë shumë të shpejtë politike derisa u bë president në vitin 2000. Në atë fazë, e cila zgjati dy mandate presidenciale, ai u tregua i hapur ndaj perëndimit, liberal, demokrat. Megjithatë, duke filluar nga mandati i tij i tretë, ne e gjejmë veten përballë një Putini ultrakonservator dhe tradicionalist, i cili synon të rikthej vlerat e vërteta të popullit rus. Pra, kush është ky njeri? Një komunist, një liberal, një konservator? Mjafton të rilexoni disa prej fjalimeve të tij ndër vite. Ato variojnë nga ideologët nacionalistë dhe konservatorë, tek mbështetësit e panslavizmit, te filozofët e rusizmit, deri madje tek shkrimtarët si Dostojevski, të rilexuar në mënyrë të përshtatshme dhe ndonjëherë të shtrembëruar për të vepruar si mbështetje efektive për vizionin e tij për botën, një Rusi e fortë dhe e friksuar që zë vendin që meriton ndër fuqitë më dha botërore. Ndërsa presim të mësojmë sa vdekje do të ketë kjo luftë e egër e fundit, është e dobishme të përpiqemi të kuptojmë se çfarë ka në mendje personi që e filloi atë. Shumë kush u mundua ta përkufizojë identitetin dhe aftësinë e tij në këto më shumë se 2 vite luftë në Ukrainë. Kundër kujt po lufton ai? Zelenskit, ideologjisë naziste, perëndimit dhe demokracisë, apo vetvetes? Përpiqemi të mësojmë shumë nga një diplomat karriere që ka shërbyer si ambasador i Shqipërisë në Rusi, kur Kremlini filloi edhe pushtimin e Krimes. Sokol Gjoka më bashkohet në studio. Faleminderit zoti ambasador që pranua të jeni këtu. Faleminderit për ftesën. A i keni pasur rastin ju të takoni personalisht Vladimir Putin? Gjatë mandatit tim prej afro 5 vjetësh, unë nuk kam pasur mundësi për të takuar presidentin Putin, për vetë faktin se në atë kohë ai nuk ishte president i Federatës Ruse, por ishte kryeministri i Federatës Ruse. Pra ishte ajo periudha që ju e cekët në prezentimin tuaj, që mbaroi dy mandatet dhe sipas kushtetutës Federatës Ruse të atëhershme, mbas dy mandateve të një pasnjëshme, kryetari i shtetit të Federatës Ruse nuk ishte mundësi për të zgjedhur dhe për të vazhduar karrierën e tij, po prapë në këtë pozicion, në pozicion më të lartë të shtetit rus. Kështu që ai kaloi në pozicionin e kryeministrit, ndërkohë që president i Federatës Ruse atëherë u zgjodh Dmitri Medvedev, i cili dhe ai vinte nga i njëjti qytet si i presidentit Putin, nga e njëjta formim, i njëjti formim intelektual dhe nga një background kulturor i përafërt, mbasi të dy vinin nga qyteti tashmë i mirë njohur, ish krye qytet, Shën Petersburgu, por që vinin në këto pozicionet e larta të shtetit rus si rezultat i kontributeve politike që kishin fillimisht dhe natyrisht edhe të një rastësie që politika shpesh të ofron për të drejtuar një shtet madh me një diapazon të gjerë vendimarrje dhe në arenën ndërkombëtare, por me probleme të brendshme, goxha të theksuara në të gjitha llojet e fushave, megjithse këta u munduan që të bëjnë
një ecje, një ndryshim të paktën për prezantimin e Rusisë dhe të qytetarit rus në arenën ndërkombëtare. Kemi parasysh ashtu siç e cekët edhe ju që presidenti aktual Putin vinte nga stafi i ish-presidentit Jelcin, një njeri i panjohur në atë kohë, por me kontribute brenda stafit të tij dhe me një karrierë profesionale në fushën e shërbimit informativ, ish KGB-s, FSB-s më pas, dhe i profilizuar në këtë drejtim, ku kishte shërbyer për shtetin e tij në Gjermaninë Lindore. Kështu që kjo e përqaste, kjo karrierë në Gjermaninë Lindore e përqaste disi me njohjen edhe të një bote tjetër për te Federatës Ruse dhe për te ish bashkimit sovjetik, pra të një bote tjetër me standarde disi të tjera, me gjithse dhe Gjermaninë Lindore në atë kohë nuk dalloj shumë nga vëndet e tjera të lindjes, por naturisht me një stat më të përparuar edhe se ish bashkimit sovjetik ose Federata Ruse më pas, por edhe disa vëndeve të tjera. Kështu që unë letrat kredenciale i kam paraqitur ke ish presidenti Dimitri Medvedev, me cilin kam pasur një kontakt aq sa mund të ishte e mundshme në kohën e paraqitjes së letrave kredenciale, dhe këtu duhet nënvizoj faktin se paraqitja e letrave kredenciale të çdo ambasadori pranë kryetarit të shtetit të Federatës Ruse bëjnë në grup, nuk bëjnë individualisht. Megjithatë, unë krijova një mundësi që të bisedoj pak më gjatë me ish presidentin Medvedev për të përsjellë disa mesazhe nga autoritetet tona, por edhe lidhur me mandatin tim si diplomat karriere në Federatën Ruse. Dhe pastaj kam pasur disa kontakte me ministrin e jashtëm të Federatës Ruse, zotin Lavrov. Gjatë viteve të qëndrimit tuaj në Rusi, Shqipëria ka njohur disa zhvillime, si kurse ishte liberalizimi vizave apo antarësimi në NATO. Çfarë përfaqëson të vendi ynë në sytë e Rusisë, nga kontaktet që ju kishit atje apo informacionet që mund të mblidhnit duke qeni pranishëm? Normalisht politika ruse e kishte të kuadratuar Shqipërinë lidhur me pozicionin dhe qëndrimin që ajo mbante, jo vetëm në raport me të, por kryesisht në zhvillimet rajonale se çdo vend merr një fuqi graviteti në vendin, në rajonin ku vepron, por edhe në organizata të ndryshme rajonale evropiane, si dhe në skakerën e madhe ndërkombëtare. Natyrisht Shqipëria si një vend i vogël mundohet të jap kontributin e vet në të gjitha këto zhvillime dhe është një kontribut i vlerësuar, madje së fundi ne kemi pas edhe disa angazhime të cilat nuk janë njohur më përpara, në qoftë në drejtimin e organizatave rajonale evropiane, por qoftë edhe me një nga vendet, po një nga vendet në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, që është organi më i lartë vendimarrës global për sa i përket ruajtjes dhe paqes ndërkombëtare. Kështu që Shqipëria ishte vend antar i NATO-s kur unë vajta dhe prezentova kredencialin Federatën Ruse, natyrisht me një përqasje dhe me një aspiratur për të bërë antare bashkimit evropian, një vënd e pozicionuar qartë me aliancat të qarta të partneritetit strategjik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me bashkimin evropian, por dhe me vëndet të rëndësishme perëndimore, kështu që me Federatën Ruse ne kemi pas problematikat e historike të së kaluarës, kur patëm dhe ndërprerje të marrëdhënieve diplomatike gjatë kohës ish bashkimit sovjetik, dhe për t'i rimarë pastaj në vitin 91, por këto pikë përqasje midis të dy vendeve në fushën e politikës jashtme, natyrisht u zhvilluan si pas interesave të çdo vendi. Kështu që në një farë mënyre, ashtu si Federata Ruse ishte e njohur dhe e lexuar tek ne, ashtu dhe ne ishim të njohur dhe të lexuar edhe tek Federata Ruse. Megjithatë,
Gjatë mandatit tim prej afro 5 vitesh në Federatën Ruse, ne u munduam pikërisht të bashkojmë këto interesa për të cilat ne kishim mundësi bashkëpunimi, si në fushën e kulturës, në fushën e turizmit, në fushën konsulore, deri diku dhe në fushën politike, se kemi mbajtur gjallë një komunikim diplomatik midis dy vendeve tona në kuadër të konsultimeve diplomatike, por edhe në kuadër të një bashkëpunimi të mundshëm tregtar midis dy vendeve tona, si dhe në fushën e arsimit dhe të shkencës. Natyrisht nuk ka qëndruar jashtë vëmendjes sonë edhe interesi jon për zhvillimet rajonale dhe veçanërisht për pavarësinë e Kosovës, kur ndërkohë që unë mora mandatin në Federatën Ruse në vitin 2009, Kosova ishte një vit e pavarur, por me aspirata të ravizuar atashmë në ecurin e një vëndit të pavarur, në një vëndit që njihej ndërkomtarisht edhe që synonte antarësimin e organizatën ndërkomtare, ndërkohë që Federata Ruse për interesa të ngushta të politikës së saj në radhë parë, por edhe të influencave dhe ndikimeve në rajonin tonë, në përmjet aleatëve në rajonin tonë, kryesisht në përmjet Serbisë, i mbaj qëndrimit që të mosnjohjes së Kosovës, madje të pavarësisë së Kosovës, madje dhe të denigrimit saj. Kështu që ne dhe konkretisht mua, por politikës jashtme në përgjithësi, është dashur që qëndrimet tona t'i bëjmë të qarta jo vetëm për politikën e jashtme ruse, por edhe për një opinion edhe më të gjerë, në përmjet aktiviteteve të ndryshme, në përmjet konferencave të ndryshme, ku për herë të parë çështja e Kosovës trajtohet edhe në Moskë, dhe me pjesëmarrje edhe nga të aktorëve drejt për drejt nga Kosova, nga qeveria e Kosovës, por edhe nga shoqëria e civile dhe studius nga Kosova, por natyrisht edhe nga Shqipëria po se po, për t'i bërë të qartë si qëndron e vërteta dhe për t'i kërkuar Federatës Ruse ndryshim të kursit dhe një përqasje me një politikë reale ndaj zhvillimeve në rajonin tonë, sepse rajoni jonë nuk duhet të kthehej më në një, edhe nuk duhet të ruante të etiketimin si një fuqi baruti ose një rajon i fragil që është i gatshëm të shpërthejë nga momenti në moment, por duke larguar këto rret e konfliktit në rajonin tonë, ne natyrisht synonim që të kontribuonim në forcimin e paqes dhe sigurisë në rajon dhe të integrimit rajonal. Zoti ambasador, edhe sot e kësaj dite, pas më shumë se dy viteve luftë në Ukrainë, pasaporta ruse ka një peshë dhe një rëndësi të veçantë në gjithë shtetet e botës. Çfarë peshe kishte e jona në Rusi? Në fakt, mendoj që aktualisht i ka rënë vlera pasaportës ruse në arenën ndërkombëtare. Dhe kjo jo për fajt qytetarëve rusë, jo për fajt të popullit rusë, por për fajt të politikës ruse. Sepse të zhvillosh një luft të paprovokuar, një luft kundër të gjitha normave dhe praktikave ndërkombëtare, një luft pushtuese ndaj një vendi sovran, i cili ka dalë pikërisht nga një familje e përbashkët e atëhershme e ish bashkimin sovjetik, dëshmonë faktin që tu kemi të bëjmë me disa politika agresive, me disa politika që bien ndesh normave dhe praktikave ndërkombëtare dhe që dënojnë marrëdhëniet midis njerëzve. Kështu që kjo pasaport, vlera e pasaportës ruse ka rënë. Unë informacionin e kam personal dhe kam nga persona që kam poste drejtuese në zyrën e emigracionit në Itali. Dhe ata ma kam pohuar këtë gjë. Dhe kur flasim për Italinë, duhet të mendojmë që në shtetet të tjera më pak të fuqishme se sa Italia, dihet që ajo ruan të njëjtat vlera, sepse diplomacia e tyre këmgull për respektimin e të drejtave të qytetarëve. Na shikini parasysh që Federata Ruse është në sankcione. Në sankcionet Bashkimit Evropian, sankcionet të cilat i është bashkuar edhe Shqipëria, si pjesë e politikave të përbashkëta me Bashkimin Evropian. Edhe këto sankcione pikërisht kufizojnë edhe komunikimin
midis qofte dhe njerëzve të zakonshëm, përveç rasteve të veçanta, ku për arsye të motivuara mund të pranohen në vendet e ndryshme, ashtu si që përmendët edhe Italinë, për të kryer një lloj aktiviteti që është në kuadër të një profesionalizmi të ngushtë, apo edhe në shërbim të paqes, sigurisë, të përçuarjes së mesazheve realiste nga Federata Ruse, por gjithmonë në shërbim të paqes dhe sigurisë në atë pjesë të Evropës, por edhe si kundërpesh dhe kundërreagim ndaj politikave agresive ruse. Por më përpara kanë qenë krejt ndryshe. Dhe veçanërisht kur unë kam ushtruar mandatin tim, ne në një farë mënyre i kemi dhënë relevancën e duhur jo vetëm pasaportës ruse, por edhe pasaportës shqiptare për të futur në tregun rus edhe në gjithë territorin e Federatës Ruse. Dhe kjo bëhej me synimin e vetëm që ne të parafronim ato interesa të cilat i shërbenin interesave tona kombëtare të secilit vend, por edhe një lloj bashkëpunimi pikërisht në kuadër të forcimit të proceseve integruese globale, natyrisht edhe rajonale në kontinentin tonë, sepse ne kemi qenë pjesë të familjeve të përbashkëta në kuadër të Këshillit e Evropës, në kuadër të OSBE-s, për të mos thënë pastaj edhe në kuadër të organizmave rajonale, siç është bashkëpunimi ekonomik në detin e zi, ku të dy vendet janë pjesëmarrëse me një grup të vogël anëtarësh dhe ku komunikimi është më i drejtë për drejtë. Por nga ana tjetër edhe për të shkëmbyer në fushën e kulturës, në fushën e shkencës, në fushën e arsimit, dihet që Federata Ruse ka kontribute të vlerësuara në arenën ndërkombëtare, në të gjitha këto fusha, në fushën e artit gjithashtu, dhe ne në këtë kuadër jemi munduar që të zhvillojmë aktivitete në të dy vendet tona për të njohur më shumë popujt dhe opinioni publik mbi realitetet e vendeve tona. A na respektojnë ata mjaftueshëm neve? Normalisht ne arritëm që të merrnim respektin e merituar prej tyre. Sepse natyrisht edhe ne ofruam respekt, të njëjtin respekt reciprok për qytetarët e Federatës Ruse, ne lehtësuam procedurat e vizave, madje i hoqëm për periudhën e verës për qytetarët rus për të vizituar Shqipërinë, madje për të bërë pjesë edhe e vizitave edhe të jo vetëm tur operatorëve, por edhe përfaqësuesve të mediave si përçues të mendimit dhe të interesit të opinionit publik, por nga ana tjetër ne kërkuam si shkëmbim edhe lehtësimin e procedurave për qytetarët shqiptar. Kështu që unë kur hyra në mandatin tim në Federatën Ruse, pra në vitin 2009, unë mund të them që vizitorët shqiptar në Federatën Ruse ishin në shifra pothuajse shumë minimale. Ndërkohë që ne nëpërmjet aktiviteteve që filluam të organizojmë në Federatën Ruse, nëpërmjet shkëmbimeve që mundëm të realizojmë, ne arritëm që këta vizitorë të ishin disa mijëra në vit. Dhe kjo kryesisht nëpërmjet vizitave turistike, nëpërmjet aktiviteteve në fushën e kulturës, nëpërmjet të marrjes të drejtave të studentëve shqiptar për të studiuar në shkollat dhe akademinë të Federatës Ruse në profesione të ndryshme, natyrisht vizitat e familjarëve të tyre e kështu me radhë. Unë duhet të sjell edhe një fakt që ilustron këtë. Gjatë vitit 2012, kur ne kishim 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, unë arrita të organizoj në Federatën Ruse, natyrisht nëpërmjet një marrëveshje bashkëpunimi midis dy ministrive tona të kulturës, një aktivitet 4 mujor për Shqipërinë në Federatën Ruse. Po të mbaje një aktivitet 4 mujor me aktivitete, me prezantime, por në të gjitha fushët, në fushën e artit, muzikës, në fushën e ikonografisë, në fushën e turizmit, në fushën e filmit, në fushën e kulinarisë,
Pra ishte diçka e pa bërë më përpara, por që solli mjaft edhe vizitorë nga Shqipëria aty dhe që ngriti interesa pasaj të opinionit publik rus për një ecje dhe bashkëpunim normal midis dy vendeve tona. Dhe këto lloj aktivitete të kuadrit 4 mujor ushtrin në disa qytetet Federatës Ruse, pra jo vetëm në Moskë, por dhe në Shënë Petersburg, në Nishni Novgorod, në Voronezh, ku ne kishim edhe përfaqësues shqiptar, kryesisht kishim student, por duhet të theksoj këtu që në Shënë Petersburg ne kemi edhe një katedër të vjetër të albanologjisë, që është një katedër me vlera dhe që ka dhënë dhe jep kontribute për shkencën e albanologjisë dhe që është një katedër që përgatit ende studius nga Federata Ruse, por edhe të tjerë të interesuar për të studiuar albanologjinë. A na ndau lufta që nisi në Ukrainë? Po, lufta në ndau, pikërisht ky intensiteti marrëdhënieve midis dy vendeve tona, që unë përmenda pak më përpara, unë përmenda vetëm një anë, do më thënë futjen e shtetasve tanë në Federatën Ruse, por ndërkohë mund të them që unë, kur e mora mandatin, gjeta rreth 700 vizitorë rusë që vinin në Shqipëri, kryesisht tur operator dhe zyrtar që zhvillonin takime të ndryshme dhe vinin për konferenca ndryshme kështu me radhë, dhe ndërkohë që ika unë arrita të sillja rreth 20.000 qytetarë rus, pra një shifër e ri, por natyrisht 300 të paktën më shumë. Natyrisht krahasuar me interesat është pak, por me një ngjarje progresive dhe me një ngjarje të dukshme, pikërisht nëpërmjet prezantimeve të bëra, nëpërmjet këtij interesi të ngritur dhe nëpërmjet interesit të përbashkët për të afruar popujt kulturat tona, të cilat kanë qenë të njohura më përpara gjatë periudhës Bashkimit Sovjetik, pa të ndërprerjen e tyre për shkak të marrëdhënieve politike midis dy vendeve tona, dhe u rifituan. Por, fatkesisht, sjellja e Federatës Ruse përkundrejt Ukrainës, dhe jo vetëm përkundrejt Ukrainës, por sinjalet e para janë dhënë qysh në vitin 2008 kundër Gjeorgjisë, ku Federata Ruse, si thush, uzurpoi dy nga krahinat e Gjeorgjisë, Abkazin dhe Osetinë e Jugut, dhe ku vendosi si thush njerëzit e saj në drejtimin e tyre dhe mundoi të aneksoj, që tashmë ato konsiderohen si konflikte të ngrira. Kështu bëri edhe me Krimen dhe Sevastopolin në vitin 2014, dhe këtu pastaj marrëdhëniet tona patën një dekadencën e pritur, sepse normalisht ne nuk mund të mbështesnim një veprim të tillë të Federatës Ruse. Natyrisht ne ishim pjesë e organizatës NATO-s, ishim pjesë e politikave të Bashkimit të Evropian, natyrisht edhe në marrëdhënie gojat konsoliduar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që linja jonë ishte një linjë përcaktuar dhe kurseci ne nuk mund të bëheshim si thosh përkrahës të politikave agresive që binin ndesh me normat dhe praktika ndërkombëtare, me kartën e OKB-s e kështu me radhë. Megjithatë, lufta sot është realitet në zhvillim e sipër. Ai Vladimir Putin që ju e përshkruat në fillim si një njeri mjaft i përgatitur, sot bën një lojë triadike me Dmitri Medvedev, pa harruar dhe Sergej Lavrov. A janë të frikshëm duke i njohur nga brenda? A janë të fuqishëm për nga mbështetja që kanë ata në popullin rus? Tu duhet bëj një lloj sqarimi, sepse edhe në prezantimin tim, Vladimir Putin, kur hyri në politikë, natyrisht hyri si një njeri i një profesioni të ngushtë, por që mbarte një kulturë të përgjithshme nga vendi që vinte, por natyrisht pa eksperiencën e duhur, dhe fatkesia ishte që ai vinte nga shërbimet sekrete dhe pastaj e implantoi këtë kulturë të tij profesionale në drejtimin politik gjatë periudhës që ai drejtoi dhe vazhdon të drejtoi Federatën Ruse. Kështu që mendoj që kariera e presidentit Putin është një karrierë që bazohet tek
një politikë e kontrolluar deri në segmentet e fundit, një politikë e centralizuar, madje ai është kthyer tashmë në një njeri karizmatik dhe egocentrik, ku çdo gjë e mban në duart e veta, ku natyrisht nuk ka lejuar dhe nuk lejon e pastroj shoqërinë ruse nga çdo lloj fryme opozitarizmi, nga çdo lloj fryme kundërvënie, qoftë edhe në fushën e medias dhe në komunikimin social. Natyrisht shpalli ligjin tashmë të mirë njohur që po aplikohet dhe në disa ish republika të tjera për agjentët e huaj, dhe për të mbyllur çdo lloj financimi dhe çdo lloj zëri perëndimor në shoqërinë ruse, dhe ka kohë që punon për shplarjen e trurit rus. Po të shohësh gjatë gjithë kësaj periudhe, qysh mbas shkrimtarit të njohur Solzhenitsyn, ne nuk kemi asnjë figurë ruse të njohur ndërkombëtarisht, sepse në të gjitha fushat. Ndërkohë që populli rus i ka dhënë mjaft kulturës ndërkombëtare, në fushën e artit, në fushën e letërsisë, në fushën e muzikës, qoftë edhe në fushën e shkencave eksakte, të matematikës e kështu me radhë. Por tashmë njerëzit janë të kufizuar në komunikimin me botën dhe natyrisht është bërë një shplarje masive e trurit atje. Kjo gjë e bën shumë apatike shoqërinë ruse. Një shoqëri ruse e cila ka qenë shumë aktive, një shoqëri ruse e cila ka qenë e përfshirë në historinë e saj në revolucione, përmbyse në revolucione zhvillimore, dhe një shoqëri ruse që gjithmonë në zërin e kundërshtimit dhe zërin e iniciativës e lirë e ka pas të mbrujtur në vetvete, kurse tashti kjo gjë ka vdekur, dhe nuk e di për sa kohë do të vazhdoj, sepse kjo është në dëm të demokratizimit të shoqërisë ruse. Natyrisht, ju përmendët disa emra, përmendët presidentin Putin, përmendët Dmitri Medvedev, përmendët ministrin Lavrov. Natyrisht, ta kanë krijuar tashmë atë aurolën e tyre. Veçanërisht, presidenti Putin ka krijuar unitarizmin e tij, një figurë shpeshherë kështu hiperbolike, të zmadhuar, siç bëhet në qeveritë autokratike, ku njerëzit qoftë me hir, qoftë me pahir i ushtrohen njohjes së kësaj figure dhe natyrisht respektimit të kësaj figure, se është vërtet edhe nga disa sondazhe ndërkombëtare të mbështetura nga burime vendase, presidenti Putin edhe gjatë kësaj periudhe që kandidoi për postin e presidentit, pra për rinovimin e mandatit të tij, po pa konkurent, ishin ca figura, domethënë të pa vlerësuara, do thoshja, në krahasim me të, ai pati një mbështetje mbi 70%, 70-75%, çka tregon që njerëzit e shohin si figurë udhëse, por e shohin nga këndet e një shoqërie të mbyllur, nga këndet ku nuk ka oponent, nga këndet ku nuk ka alternativa, nga këndet ku çdo gjë është e kontrolluar dhe ku njeriu i thjesht nuk mendon më për veten e tij, po thot për mua mendon ai lart. Dhe kjo e bën një shoqëri civile të vdekur në atë vend. A janë rusët sot të indoktrinuar më tepër se sa koreano veriorët? Jo, nuk mund ta heqë atë paralele, sepse nuk ka rënë aq poshtë shoqëria ruse, fakti që Aleksej Navalni doli balazi hapur me meteorit e ti, me luftën e ti, madi pati shanse që të qëndron të dhe më përëndim u këthyje për të luftuar, pra shoqëria ruse në nëzjerë figura dhe do të ketë kurajon për të nëzjerë këto loj figurash, por me shumë vështirësi. Dhe kur them Navalni, kam parasysh njësër figurash të tjera, për para ti që janë vrarë, janë denigruar, janë hequr në mënyrë të linquse nga drejtimi i shoqërisë civile në Rusi, dhe që natyrisht shoqëria ruse i ka kontingjentet. Por, për mendimin tim,
do më thënë, shoqëria ruse vlon aty brënda dhe do të vi momenti që do të shpërthej për të nxjerë dhe udhëheqësit e saj edhe pastaj për të marrë në dorë edhe fatet e vendit. Deri në atë moment, a ka gjasa që ky Vladimir Putin në një farë pike të tërhiqet nga lufta hapur ndaj perëndimit, rendit botror, denazifikimit të Ukrainës, Zelenskit e kështu me radhë? Nuk mendoj që presidenti Putin do të bëjë hapa mbrapa për kundrazi, ai tashmë e ka shtruar rrugën e tij dhe këtë po e tregon me vepra, dhe po ecën në këtë rrugë, siç duket kjo frym autokratizmi po i josh brenda vetes së tij dhe atë ndjenjën e carit, ku duhet të rikthej perandorinë ruse të dikurshme për të patur zotrim në të gjithë territorin e ish bashkimit sovjetik, me politikat buta apo me politikat forta, me politikat luftës apo me politika ekonomike, me politika kulturore, me politika arsimore e kështu me radhë. Kështu që ai e ka ravizuar të dhe do të shkoj rrugës e ti mendoj unë deri në fund, aq sa do të mundet, duke bërë koncensione aty ku do të duhet me interlokutorët perëndimor, për të marrë fillimisht ato që i interesojnë dhe pastaj për të parë se deri ku do shkojë dhe si do të operojë me këto si thush kapje të reja, por nëse nuk frenohet ai pastaj do të filloj ta shfrytëzoj si thush imagjinatën e tij jashtë realiste edhe ndaj rajoneve dhe vendeve të tjera përreth Federatës Ruse. Zoti ambasador, kënaqësi të kisha në studio. Faleminderit. Kënaqësi edhe për mua. Mira fëmijë marshuan ditën e djeshme më një qershor në qytetin e Vlorës, ku u zhvillua parada e parë e këtij lloji në Shqipëri. Ju ftoj të ndjekim materialin e përgatitur. Këtë të shtunë në kuadër të titullit Vlora Qyteti Europian i Sportit 2024, në ditën e fëmijëve, u zhvillua parada më e madhe e zhvilluar për herë të parë në Shqipëri, me pjesëmarrjen e mbi 10.000 fëmijëve të ekipeve sportive të Komitetit Olimpik, të cilët marshuan përgjatë qytetit të Vlorës. Pjesëmarrës ishin ekipet më të mira sportive nga e gjithë Republika e Shqipërisë. Konkretisht, gjergjet e një bashkiu përfaqësuan ndjenjësisht me 12 ngjyra të ndryshme dhe veshje popullore përfaqësuese të identitetit të çdo qyteti. Malakast. Po, si do prezantoni sot këtë paradë? Po, me ekipe sportive jemi me shkolla nënvjeçare dhe shkolla të mesme. Edhe jemi veshur me kostume. Me kostumet e lojës. Mjeshtri i madh i sportit Fidel Ylli, pranishëm në këtë aktivitet, u shpreh falënderues për të gjitha instancat që organizuan në mënyrë më të mirë të mundshme këtë paradë. Ky është aktiviteti më madhor që është bërë ndonjëherë. Domethënë janë ekipet sportive në shkolla ku 61 bashki të vendit për vitin e dytë rresht kanë luajtur voleboll, basketboll nga mosha 8-10 vjeç deri në 17 vjeç. Janë ekipe që kanë bërë një performancë këtë vit, është viti i dytë i projektit, do të jetë edhe vitin tjetër dhe sot është ceremonia e mbylljes së këtij viti. Kemi caktuar Vlorën për të bërë këtë ceremoni për të gjalluar qytetin, se Vlora është qyteti europian i sportit të vit. Është një punë fantastike e bashkisë Vlorës. Parada nisi në orën 11 nga sheshi i flamurit dhe vijoi drejt sheshit në lungomare, ku mbajt një koncert i mrekullueshëm për kënaqësinë e të gjithë qytetarëve vlonjat. Disa ditë para seancës që do të vendosë për identitetin juridik të grupimit të demokratëve të Bashës, që tashmë është ndërruar në telenovel shqiptare, ky i fundit mblodhi kuvendin kombëtar për programin duke e deklaruar pikat kryesore. Premtimet nisin nga bonusi për bebet e reja, tek taksa 9% dhe mbështetje për bujqësi. Me sloganin Shqipëria meriton më shumë, Lulzim Basha prezantoi këtë të shtunë programin e Partisë Demokratike Zyrtare, me të cilin do të kërkoj votat e shqiptarëve në zgjedhjet e vitit 2025. Me fokus tek familja, rinia dhe ekonomia, Basha kërkon të marrë frenët e shtetit në mandatin e ardhshëm qeverisës. E deklaroj të hapur kuvendin ton programor. Plaga e plakjes së popullsisë, sipas Bashës, shërohet duke subvencionuar familjet e reja,
ndaj dhe propozon që për 30.000 çifte të rinj shteti të paguajë interesat e kredisë për blerjen e banesës. Fondi për mirëqenien e familjes do të nisë me një politikë të re për të mbështetur rritjen dhe fuqizimin e shoqërisë tonë me subvencione të drejtë për drejta. 2.000 euro për çdo bebe, 20.000 euro për fëmijën e tretë, për çdo familje të re shqiptare. I vetëdijshëm se vetëm kjo masë nuk shëron çdo plagë, Basha premtoi se për të gjithë nxënësit do të ketë mundësi për kurset dhe trajnime pas shkollës, si dhe libra do të jenë falas deri në klasën e 12. Për të pasur rritje ekonomike do të synohet rikthimi i taksës së shesht, ku këtë herë nuk do të jetë 10, por 9%. Taksa e shesht 9%. Tatim fitimi 9%. Tatim për të ardhurat personale 9%. Dividendi me taksën e shesht 9%. Edhe për profesionet e lira, ne do të japim fund kamzhikut të arbitraritetit që është sot një nga shkaqet kryesore të mbylljes sipërmarrjes shqiptare, të shpunësimit shqiptarëve, të emigracionit të trurit dhe të varfrisë dhe gjendjes së keqe ekonomike. Mbështetja premton dhe për bujësinë dhe blegtorinë, por jashtë vëmendjes nuk mbeten as pensionistët dhe ishte përndjekurit. Në një ambient teksa Basha kishte rritur tonet dhe po shpalëste programin në sallën e qetësia, pasi u shkëput energjia elektrike. Vetë Shqipëria është sulmuar. Njësoj si para 34 vjetësh. Kjo është një keqë apo është një mirë? Kanë frikë nga Partia Demokratike, kanë frikë nga ju, kanë frikë nga ne. Basha deklaroi se integrimi europian do të jetë në vëmendjen e Partisë Demokratike zyrtare, por syti i hedh për te oqeanit. Unë shpreh sot bindjen dhe zotimin tim personal se një Shqipëri e drejtuar nga Partia Demokratike, e reformuar në çdo sektor, do të mundësoj heqjen e vizave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës brenda 4 vjeçarit ton të parë. Edhe një herë theksoi se mbështetja ndaj drejtësisë do të jetë pa kushte. Një ftesë pati edhe për kundërshtarët, duke i sfiduar për të debatuar programin. Edhe do lashkon çdo kundërshtari politik të debatojë me ne propozimet tona, zgjidhjet tona për Shqipërinë që meriton më shumë. Me atmosferën e luftës që gjithmonë në Prag në Ballkan, Basha premtoi se për çdo të ri dhe të re që do të kryej shërbim ushtarak për 4 vite, do të ketë pagesë rezervist deri në moshën 45 vjeç. Prezantimi i programit është hapi i parë i nisjes së fushatës. Pasi në ditët e javës në vijim, Lurzim Basha bashkë me ekspertë të Partisë Demokratike Zyrtare do të nisë një tur takimesh me të gjithë grupet e interesit. Kryesore të programit të Partisë Demokratike. Dhe të gjithë fëmijët e Shqipërisë kanë festuar 1 qershorin. Fëmijët në familjet e tyre madje kanë marrë dhurata dhe kanë zhvilluar aktivitete sigurisht dhe për këdo që është prind, media të shkon tek ata, të cilët këto mundësi dhe këto shanse nuk e kanë. Ata janë fëmijët jetim dhe ata kanë jo vetëm 1 qershorin, por edhe 20 majin që njihet si dita kombëtare e jetimëve. Sigurisht 2 ditë në vit nuk mjaftojnë. Por çfarë mund të bëhet më shumë për këtë kategori? Kemi të ftuar në studio zotin Ilir Çumani, drejtori i përgjithshëm i Institutit Kombëtar të Jetimëve. Faleminderit zoti Çumani që jeni këtu. Unë falenderoj. Pa haruar edhe zonjën Meri Mezini, inspektore e institucioneve penitenciare në vendin tonë. Urime për kurajë. Faleminderit për ftesën edhe ju jeni gjithashtu edhe shkrimtare, njihni akoma më mirë këtë temë, por dua të ndalemi pak më vonë tek ju. Zoti Çumani, fillimisht me ju, është e dhimbshme festa 1 qershorit për fëmijët në institucionet që ju drejtoni? Jo, unë do thosha tjetër gjë që gjithmonë festat janë të bukura. Festat janë një mundësi që jo vetëm fëmijët, por kushdo të bëhet pjesë e gjithë përfshirjes në një ngjarje të tillë siç është edhe 1 qershori, që është dita botërore e fëmijëve, por pa dyshim që në kushtet aktuale ku ndodhet shoqëria shqiptare ka edhe fragmentarizimit të shtresave sociale, si që janë dhe kategoria e fëmijëve jetim, të cilët ndryshe nga pjesa tjetër e shëndoshe e bashkëshortarëve tyre, kanë problematikat e tyre, kanë
hallet e tyre, të cilat institucionet dhe njerëzit që merren me edukimin dhe meritën e tyre duhet t'i ketë prioritet të politikave të tyre për t'i integruar, për t'i mbështetur, për t'i fuqizuar dhe për t'i bërë gjithë përfshirës, qofte dhe në këto festa që janë festa që kanë karakter dhe festiv dhe sensibilizus edhe një moment reflektimi që të gjithë reflektojme të mendojmë çfarë kemi bërë, çfarë po bëjmë, çfarë duhet bëjmë për të ndryshuar jetën e këtyre fëmijëve. Zonja Mezini, ju si nën mbi të gjitha, çfarë mund të bëjmë ne për këta fëmijë? Unë pjesën time e kam bërë për shembull, nga këto fëmijë tim e kam të birësuar, jo me letra, po e kam të birësuar me frymë familjare, do me thënë, edhe kam dy çunat e mi dhe kam dhe një vajzë jetime, do me thënë, Urime. E rritur, ka qenë lypse në për Tiranë, sot është gati sa fëmijët e mi dhe unë nuk e ndaj asë një moment. Ka gjithmonë një dorë, duhet jetë nga jashtë për të kujdesur për këta, edhe pse ata mund të jenë atje, por ne jemi shumë shqiptarë që mbajmë kafsh në për familje, dhe pse për shembull mos të piketojmë një nga ata fëmijë dhe të kujdesemi deri sa ata të shkojnë 18 vjeç. Ditëlindjet, festat, unë kam shkuar më përpara, pa e marrë gocën, pastaj ju dedikova asaj e parë që e dhunonte njerëpu, e nxirte për të shitur bajame për të lypur lek, detyrova i bleja ato çaj donte dy buk në ditë që i donte jati, edhe kështu. Tani ne në Shqipëri themi fëmijët tanë, kalojmë, i prekim e do rrugve, i përkëdhelim, jo, ne duhet përkëdhelim ata, se ata ka nevoj. Dhe kemi aq mundësi, nuk është puna se s'kemi mundësi për të kujdesur për një fest për fëmijët. Unë për vetën time, më dje kam gjerë librin për fëmijë dhe një pjesë të tyre, do të a... Ju lutem drejtojnë nga kamera në mënyrë që të fokusohet. Do lidhem me Zotin Ilir, dhe do të aqoj atje. Është një histori e përjetuar nga unë jam nga fshati, vajz bi fshati, do me thënë, në para sistemit, është kjo histori që s'na linin, kishim një numër të caktuar të baktive në shtëpi, dhe ishim të persekutuar, si kur dhe një kec të kalon të baba im penalizoj për atë, dhe unë e kam përjetuar këtë histori dhe kam vënë personazh në besën t'ja bëja kujtim, ta ketë kujtim për një qeshorin. E kuptoj. Ju keni birësuar një vajzë, por jo me letra, thotë. Jo me letra, se nuk ma dha njerë ku i gocës, por e kam birësuar shpirtërisht, ajo është vajzë. Ndoshta do përballeni me probleme nëse? Jo. Se dikush mund ta denoncojë sikur ju ja keni rrëmbyer? Jo, jo. Ajo, ata ishin shumë fëmijë, kështu që unë pak a shumë i kam lehtësuar nga ajo pjesë. Pastaj nuk ti qatë them, është edhe gjendja shpirtërore e saj, është shumë e lidhur mbas familjes time. Pa tjetër. Nuk ka asë një problem në këtë rasë, është një birësim distancë, themi ne që një përkujdese apo një birësim distancë që kushdo mund të bëj në familje tona. Shikor, shqiptarët ka një tradit shumë të bukur të hershme, edhe para viteve 90 që në shumë familje shqiptare drejtoheshin në për institucionet të përkujdese social të vëndit, ku jeton atje me 10-100 fëmijë, dhe merrni në patronazh një apo dy fëmijë, i merrni ditë shtunave të dielave dhe bëni një birësim distancë, një kujdesari me qëllim që t'i afroni këta fëmijë pranë familjeve tyre dhe për të perceptoni këta fëmijë jetën komunitare, jetën familjare. Dhe mos të kuptoni që nuk ka vetëm një jetë, që është ajo bota institucionale e të përqendruar në një institucion, por është një jetë më e madhe, një jetë më e bukur, më e larmishme, është jetë në familje, në komunitet. Dhe zonja, unë e përshëndes me këtë gjest të saj dhe s'ka asgjë anti ligjore. Nuk ka asgjë anti ligjore, ka shumë familje shqiptare që e bëjnë këto gjëra dhe duhet të biles të nxitet kjo gjë nga institucionet, nga gjithë aktorët që merren dhe i përkrahin këta fëmijë me qëllim që këta fëmijë të ndjejnë se janë pjesë integrale e jetës komunitare, janë pjesë e së tërë shoqërisë. Gjithmonë institucionalizimi, kemi thënë, është një keqje e domosdoshme që nevojitet për këta fëmijë për të shpëtuar nga situatet e rrugës, nga situatet e vështira, por ata nuk duhet të jenë destinacioni për hershëm i këtyre institucioneve. Përkundrazi, përmes politikave integruese të tyre, përmes procesit të birësimit, procesit të kujdesarisë, të birësimit, të marrëdhënieve të ndërvepruese që bën zonja me këtë rast, unë mendoj që është një mundësi shumë e mirë që këta fëmijë të integrohen butë, të integrohen normalisht në jetën sociale të shoqërisë. Megjithatë, zoti Xhumari, zonja Mezini ngriti një çështje mjaft me rëndësi. Ne sot jemi kaq të pasionuar pas kafshëve shtëpiake, teksa në rrugë ka ende fëmijë
që nuk kanë një familje apo nuk kanë një streh në kushte optimale. Është shumë interesante ky paralelizëm dhe ky shembull që sillni, sepse në fakt shoqëria shqiptare ka një traditë shumë të mirë në aspektin e humanizmit. Të themi atë që është. Për shembull, dje ne kishim një ekspozitë që në kuadrin e një qeshorit kemi ndjekur një kurs gati 4 mujor me të rinjt dhe vajzat djem në fushën e përvetësimit të zejeve profesionale që janë të harruara sot, fëmijët në nevojë, fëmijë jetim, fëmijë me aftësi ndryshe, kemi përfshirë në një projekt që ata të përvetësonin punën me qendrisarinë e dorës dhe kanë nxjerr punime të jashtëzakonshme të cilën ne ekspozuam. Dhe aty ke stenda kur ne i kishim ekspozuar, që i kishim nxjerr për të shitur dhe për t'ua kthyer në vlerë monetare fëmijëve, kaluan shumë turistë tuaj, të cilët vinin, shikonin, sodisnin dhe iknin. Çfarë ndodhte me shqiptarët? Shqiptarët të gjithë i blen. Bra. Blen shqiptarët. Që do të thotë? Ndryshe nga psikologjia, mentaliteti që kanë të huajt, sepse janë më të ftohtë. Ne kemi një shoqëri shumë humane. Kemi një shoqëri shumë të ndjeshme. Kemi një shoqëri që ka një traditë nga shkuara, por që fatkeqësisht në vitet e tranzicionit kjo shoqëri noton në një kaos social, në një kaos për të arritur kohën, për të përballuar situatat e vështira, sepse jemi një shoqëri që kemi problemet e ekzistencializmit që lidhen me çështjet e mbijetesë, të ekonomisë, të gjërave që janë jetike për të vënë. Dhe pa dyshim që është dhe një shtres tjetër kjo, si që ta zonja që mbajnë kafsh në shtëpi dhe mirë bëjnë që mbajnë kafsh, por mos duhet që më shumë që ti të tregojmë interes për qenjet njerëzore, sepse në qofse ne nuk kemi respekt për njeriu, si mund të duam edhe kafshët. Kafsha, ashtu se dhe njeriu dhe njeriu si kafsha, janë frymorë, janë qenje të djalla me shpirt që të kuptojnë, kanë ndjesinë, kanë kështu, por kujdesi duhet në radhë të tregojmë për njeriu. Në qofse ne nuk respektojmë njeriu, fëmijën e pafajshëm, të braktisur, çfarë na duhet ajo për kujdesje dhe ai investim i pafund që bëjmë për kafshët, ku ne nuk kemi ndjeshmërinë ndaj kategorisë të fëmijëve që janë të braktisur. Dhe unë prandaj përshëndes gjithë me zonjës e drejtë. Kur flasim për fëmijët jetim, nuk duhet përjashtojmë një tjetër kategori, zonja Mezini, që janë fëmijët të mbetur jetim, teksa prindrit e tyre kanë rënë në krye të detyrës dhe këta janë familjet e policëve të rënë. Çfarë ndodh me këto familje? Shteti duket që e ka shtrirë një dorë për t'i ngrohur disi me afeksionin e ti. Sigurisht ata marrin pensiones, se nuk i lë njëri, dhe më thënë, por duhet kishte më shumë organizata, se me sa di unë ka qenë një organizate përfajsuar nga një grua e cila përfundoj të Burgu Grave, dhe unë do kisha doja që të vendimet e gjukatës mos t'je peshin kotë, kushta përfajsoj një shoqat jo qeveritare, apo qeveritari që është ajo, edhe se në fund fundit e mos ketë fondet, ka emër, ajo është, së mund të mbështetet nga shteti, po nga neve, në qofë se do kërkoj ndim, nga individi, sa do pak unë për një fëmi të shoku tim që ka rënë atë, do të ndaj një kothere buka, apo një piesë nga gjërat e mia t'ja kaloj asaj familje. Pra, organizimin për këto shoqata është i dobët, themun. Edhe duhet të ketë edhe pak vëmendje shteti që vërtet do vëjë në gjykatë ajo shoqatë të marrë atë të përfaqësojë atë shoqatë, po kush është personi, individi që do ta përfaqësojë atë shoqatë, dhe nuk janë shumë funksionale dhe nuk është se po përfitojnë një gjë të madhe ato familje. Se imagjino të vdes babai, çfarë mund të bëjë një grua me 3 fëmijë në këtë vend që jemi. Thashti, e ka fajin vendi, e ka fajin drejtimi, e ka fajin organizimi, ne jetojmë këtu dhe përballemi me pasojat e kësaj jete. Kështu që s'di çfarë të them. Po dhe nuk e di që është në një dorë shumë e shëndosh që të kujdeset për... Në fakt, unë mendoj që ka të drejtë zonja në parim që e shtron problemin në këtë konvështrim, por unë mendoj që kjo ka të bëjë me individin, me njerëzit që angazhohen dhe marrin përsi për misionet tila, po të shikosh edhe në për institucionet shtetërore ka njerëz papërgjeshëm, abuziv, apo jo. Ne shikojmë çdo ditë lajme se si zyrtarë të lartë, personat shumë të rëndësishme dhe ndikues në jetën e shoqërisë shqiptare abuzojnë me fondet publike, abuzojnë me pushtetin, me postën e shërbestarit publik. Dhe kjo nuk e diferencon as atë që është një personazh i drejtuesi një OEF-je.
Kjo ka të bëjë me çështjen e karakterit dhe moralit të individit që merr përsipër të përfaqësojë një grup targeti shoqëror. Sigurisht që ligjet dhe gjykata duhet të funksionojnë përmes filtrave dhe hallkave për të qenë filtra dhe për të nxjerrë produkte më pozitive dhe më kualitative të përfaqësimit të këtyre individëve në misionet e tyre. Por kjo duhet ndodhë edhe në shtet, në institucionet shtetërore, në gjitha hallkat e sistemit administrativ, po, të përfaqësohet lokal dhe se këto janë më pjesën e këtyre janë më të rëndësishme sepse ato kanë fatet e shoqërisë shqiptare. Janë menaxhojnë taksat e qytetarëve shqiptar. Nëse ai person ka bërë një gabim, do përjetë para ligjit, do marrë vendimin dhe dënimin e duhur. Por çfarë bëhet me administratën publike? Se ata janë abuzuesit më permanent dhe më të rënd të taksave shqiptare. Të pasojave që bien mbi fëmijët në nevojë, mbi fëmijët e policisë të rëndëtyr, mbi fëmijët e rom, mbi fëmijët e braktisur, mbi fëmijët që janë në komunitet. Kështu është çështja. Pra, nuk është çështja e një individi, pjesën e policëve e di që të tërë janë të pajisur me pensione. Unë di që shteti e ka përmirësuar kuadrin ligjor në një aspekt. Por a është mjaftueshme? Unë them se jo. Po të shikosh raportet që kemi në raport me vendet e rajonit, me Kosovën, Maqedoninë, Malinezi, ne jemi shumë mbrapa tyre, edhe pse GDP-ja e këtyre vendeve është shumë modeste në krahasim me tonën. A ka një shpërndarje të mirë të drejtave të mirave materiale publike në këtë vend? Unë them se jo. Kur shikojmë 37-38 nivele pagash të larta, të nivele që nga presidenti Rubiks, drejtori drejtorish, që legjitimojnë pagat maj me maramëndëse, se mos më shikojë dhe një paket social në mbështetëse për grupet shoqërore të shtresave nevojës, si që janë fëmijët e tim, paraplegjikët, njerëz me aftësi të kufizuara, fëmijët e policëve të ndërtyr, të cilët shteti u asiston fëmijëve e tim sot $20 në muaj. Çfarë mund të bëjë fëmijë me $20? Shumë pak. A kur mendon që një deputet sot merr 4 milion lek? A ka një lloj disproporcioni ekstremisht të shpërndarjes të mirë materiale? Këta fëmijë nuk i kemi importuar nga vendet e tjera, i kemi prodhuar ne si shoqëri. Me problemet tona që kemi, atëre ka detyrime shoqëria, institucionet, shteti, politika për t'i mbështetur, për t'i mbrojtur, për t'i fuqizuar familje që janë nevojë. Sot në gjykatat tona vetëm vitin e kaluar janë shpallur në gjykatën e rreth Tiranë 1050 vendime gjyqësore për divorc. Në shkallë vendi janë 6000 vendime të tilla për divorc. Po këto 6000 familje në raport me 2000 me 2000 që ka çdo familje janë 12000 fëmijë që janë jashtë kujdesit prindror. Atë kush është fati këtyre fëmijëve? Kush është politika e shtetit ton për t'i mbështetur dhe për t'i fuqizuar, për t'i shmangur nga fasha e rrezikut për të mbetur fëmijët e tim? Është komplekse çështja, nuk është kaq e thjeshtë. Dhe nuk na ka fajë një personal surrogato e një shoqëri e shoqate që abuzon me fondet e fëmijëve, që le të marrë dënimin e dur. Por faji është politika e shtetit, e gabuar e shtetit, e shpëndarjes së mirave materiale, e zbatimit të programeve dhe politikave mbështetëse për të fuqizuar familjet në nevojë. Këtu duhet të fokusohen të gjitha hallkat e pushtet lokal në veçanti dhe pushtet qendror në përgjithësi. Si ata që bëjnë ligjet, edhe ata që bëjnë zbatimin e ligjit. Kështu do të funksionojë gjërat, sepse jemi në fazën më kritike të vendit për të hapur kapitull për integrimin në Bashkinë Evropiane. Por Evropa nuk të thotë ty, ajde ti me këto lloj modelesh, që çatë njerëkës dhe çatë nënës. Pra deputetët dhe zyrtarët e nivele të gjitha marrin rrogat të majme dhe fëmijët ne i lëmë në ditë të hallit dhe unë para ca ditësh kishim datë 20 maj që gjitha kombëtare e jetinve. Engas e shmanga atë ditë dhe e kushtoi një figurë të ndritur të artit dhe të kulturës kombëtare që është Jorgo Papingji, i rritur jetim edhe ky. 8 muajsh mbeti në duart e një nëne të pamundur, sepse gjermanët e deportuan të atin, e quan në burgun e Mathauzenit të Shfarosës Masive dhe aty u mbi jetën. Dhe ai u rrit dhe u bë ai që u bë. Pse? Se kujdese shoqëria, kujdese familja, kujdese shteti dhe u bë një emër i madh. Dhe jo pa qëllim, në ditën kombëtare të jetimit, unë kam në fokus gjithmonë që promovoj figura të tilla që kanë histori jetimi, që t'u them brezave të fëmijëve, që ju mund të bëheni më të mirë se këta. Ka shpresë, ka mundësi, por kjo mundësi bëhet e garantuar ku ne ofrojmë garanci për ta fëmijë që të rriten të shëndetshëm, të rriten të mbështetur, të fuqizuar, të mbrojtur, jo të abuzuar.
Ishte edhe një pjesë shumë e bukur kjo që dëgjova tani zotë Shumani. Komplimente për këtë dhe është një shqetësim që faktikisht duhet shkojë në vesh të duhur dhe jo të shurdhët. Por natyrshëm duke mbajtur shënime dhe në lidhje me ato statistika që ju raportuat, fatkeqësi e madhe mbështetja e pakët ndaj këtyre fëmijëve. Por ndërgjegjësimi jon po shkon në rrugën e duhur, dua të them cili është trendi i braktisjes së fëmijëve nga viti në vit. Unë do të preferoja të mos tregohesha në një listë, sepse përpjekjet e gjithë këtyre viteve të angazhimit tim publik, unë nuk jam mërishtas. Unë kam 42 vite në këtë mision, që në vitin 1982, kur janë edhe jeton në një sistem tjetër. Jam një person, ndoshta të rallët në këtë vend, që e kam përfaqësuar me shumë dinjitet kauzën e kësaj kategorie, sepse unë vija nga kjo kategori. Jam rritur vetëm për këto institucione. Dhe ndoshta kjo ka bërë që unë të jem më i përgjeshëm dhe më i ndjeshëm ndaj kësaj çështje. Sigurisht fatet e fëmijëve jetim kudo në botë janë njësoj. Të mos tregohemi, domthonjë që Shqipëria ka këto probleme, Kosova këto, po dhe Gjermania, edhe në Itali dhe në Amerika, po kudo në botë, pavarësisht politikave sociale që do. Fëmijët jetim janë fëmijë që bëjnë luftë me sfidat e jetës, të mbijetesës. Persona që merren me meritën e tyre, me kujdeset e tyre, ata luajnë një rol shumë të rëndësishëm për të ndryshuar jetën e këtyre fëmijëve. Që ata të mos ndjejnë peshën e dramës së tyre, të fatkeqësisë së tyre, se nuk zgjedhin ata të jenë jetim. Është fati që i pozicionon në mënyrë të tillë. Ne sa të fuqishëm jemi si shoqëri, sa të fortë kemi shtuat të kohezionin social për të qenë pranë këtyre njerëzve, për t'i fuqizuar, për t'i mbrojtur, për t'u ndirë të sigurt në të barabartë të shoqërisë, edhe në ditën e 1 qershorit, sepse ata janë pjesë e shumatorës së madhe të brezit të ri që rriten nesër, edhe bëhen të aftë. Ku jemi? Sigurisht që përpjekjet janë bërë, institucionet bëjnë më të mirën e mundshme, por unë do të preferoja gjithmonë që në institucionet e kujdesit social të përzgjidhen individ që kanë integritet të lartë moral, kanë profesionalizm të lartë, kanë ndjeshmërinë të lartë dhe jo njerëz që vinë të porositur nga partia apo me patronazhizm çka kam dëgjuar unë, që zënë vendin e njerëzve që nuk kanë ndjeshmërinë e duhur. Pra, i jenë vendit një njeri dhe nuk i jenë njeriut vendin e duhur. Unë për të jam shumë i shqetësuar, do më gjithmonë në gjithë vite kam elaboruar, kam ngritur shqetësimet e mia që këta fëmijë e para e punës të shmangin nga institucionalizimi, e dyta në këto institucione stafet dhe ekipet multidisciplinare të jenë të kualitetit më të hetëpërm dhe shteti t'i paguaj, t'i mirë paguaj bilet sepse kanë vështirësi shumë të lartë. Nuk janë institucione zakonshme, janë institucione të rëndësisë së veçantë. Ata janë fëmijë që vijnë nga dramat, të traumatizuar, kanë probleme të shumë fishta, aty duhet punoj një psikolog, një sociolog, një psikiatër, ndoshta një njeri që të ketë një urinë nga gjitha fushat, me qëllim që të kapi thelbin e problemeve që kanë këta fëmijë dhe të mos dalin nga dyert e institucioneve të papërgatitur, të mos jenë të aftë të vetë veprojnë dhe të marrin përgjegjësitë e tyre. Kjo është gabim i madh, sepse nuk kanë nevojë ata vetëm për atë bukën që u ha pjatën e jetës. Ata kanë nevojë të riaftësohen, të modelohen si qytetar të arshëm të këtij vendi, njësoj si ai që ka një familje. Dhe të kuptojë domosdoshmë që ky e dini ju e që në radhët e këtyre fëmijëve ka njerëz, ka fëmijë shumë inteligjent që po të investosh bëhen Ibrahim Kodra, piktor i madh që është shitur në stendin e parvorfnore, apo Petar Qavzezi, skenarist i filmit Lulku jemi mur, apo Serafim Franko, aktor i madh i Shkodrës që është shitur në fëmijë Shkodër, apo Margarita Xhepa dhe Gjeta Manushi që janë rritur jetim dhe këto, apo kemi plot shembuj të tillë të triumfit që janë Tiço Fotjalli, forcë më i mirë i televizionit publik shqiptar në atë kohë. Ne kemi shumë personalitete që janë rritur jetim. Akademik, shkencëtar, profesor, Farudin Hoxha, i rritur jetim dhe ai. Pra janë shembuj të triumfit. Dhe këto janë asete që nëse ne nuk i investojmë për sot, ne kemi humbje të madhe për nesër. Sepse shoqëria përfiton shumë se sa jep sot për ta. Këtu duhet përqendrohet në evidentimin e vlerave dhe potencialeve që mbartin me vetë këta njerëz që për fatin e tyre janë në këtë pozicion. Dhe për fatin e keq të tyre, këta fëmijë ende janë vetëm pa përkrahje minimumi financiare për të mos shkuar pastaj. Ky është shqetësimi më i madh. Pra, nuk mund të mburet shteti hynë se ka 29 qendra rezidenciale në Shqipëri dhe trajton 1250 fëmijë në rezidencë, ku kosta e një fëmijë mund të jetë $450 në muaj,
që asu nuk ja siguroi fëmijës tim këtë shumë, e ndërkohë janë 31.000 fëmijë jetim në gjithë Shqipërinë që presin mbështetjen e shtetit me 20 dollarë. Ndërkohë që në Prishtinë, në Kosovë, një fëmijë jetim merr 120 dollarë në muaj. Në Maqedoni po ashtu, në gjithë vendet e rajonit që i kemi afër, i kemi komshi dhe thashë që GDP-ja e tyre është shumë e ulët se ne, kanë një mbështetje serioze nga institucionet. Dhe nuk ka shtëpi fëmijë atje, nuk ka qendra rezidenciale, janë shumë të avancuar se ne, sepse ofrojnë shërbimin dhe tipologjinë e shërbimeve në shtëpi familje, jo shtëpi institucion. Ne investojmë para pa fund dhe nuk dim se ku i qëmë këto para. Unë investuam të Zybera Ulli para 10 vjetësh 1.5 milion euro për restaurim. Qëfar? Do për të fragmentuar nga institucion të tipit klasik dhe institucion të tipit rezident. Po ka ndryshuar forma e shërbimit? Unë them që aty në atë institucion ende ka probleme. Dhe ka probleme të rënda. Sepse ata fëmijë dalin të pa përvojë, të pa përgatitur për jetën që pritet. Ata s'kanë nevojë vetëm për ushqimin, thash, as për veshjen. Kanë nevojë për dashuri, kanë nevojë për investim, për dije, për mësimdhënie, që ata të jenë të aftësohen dhe të jenë të aftë të veprojnë nesër, të jenë të barabartë me ushqetarët. Ka shumë e thjeshtë kjo gjë. Kjo do pasion, do përkushtim, do dashuri, do dhëmshuri. Zoti Çumani, unë nuk do doja të shtoja asnjë fjalë tjetër kësaj që thatë ju deri në këtë moment. Përveç se t'ju falenderoj që ndatë me ne këtë problematikë që duket se është e gruposur, por në fund të fundit është një plagë që dhem në trupin e Shqipërisë. Ne si shoqëri jemi një shoqëri që do të na kishte zilit çdo vend në botë. Jemi një ndër shoqëritë më solidare. Ne jemi një popull shumë i mirë. Ne duam qeverisje të mirë. Sepse gjithmonë si në çdo familje, kur krye familjari është pozitiv, edhe familja ecën në mënyrë të shëndetshme. Ku familjari është destruktiv, është pianec, është ka vese, ka kështu, edhe familja do jetë deformuar. Kështu është dhe në vendin tonë, në shoqërinë tonë. Kemi një shoqëri, më besoni. Ajo që kanë parë dije në stendat, që vinin tua, e ka parë dije se në rrinë një gjysmore i kërkonin shpjegime dhe iknin, mua më ka befasuar. E ndërkohë shqiptarët u bën solidar. A kjo është domethënse? Pra tregon të mëjë që ne jemi një shoqëri shumë e mirë. Jemi një shoqëri e abuzuar. Jemi një shoqëri që ne nuk menaxhohemi drejtësisht nga ata që na qeverisin. Nga gjithë qeverit. Kjo është e vërteta. Zonja Mezini, ju dha shumë pak kohë, por ju jeni shembulli vet i një gjesti të mirë që duhet bëjë gjithë secili prej nesh. Kështu që mendoj se vet akti juaj vlen më shumë se sa çdo fjalë që do mund të thonim në këtë transmetim. Unë u bëj thirrje prindërve mos t'i lëm fëmijët jetim. Martesa është një, vërtet është e ngritur në bazat e dashurisë, po mos harroni se dashurit janë të ndryshme dhe dashuria për fëmijit është më madhe se dashuria që mund të kemi unë dhe partnerët në veten e tyre. Se unë jap një shembull, për shembull që gjithë burgjet janë mbushur me djem, kontingjenti i më i shumë të tyre është nga fëmijit e ngelur jetim nga dy prindrit. Kështu që ju bëj thirrje prindërve të vënë mendën, të vënë gishtin kokës dhe nëse do bëhen me fëmijët i lënë tekat e tyre, ta lënë egon e dashurisë. Kjo është i tregues, kjo që thatë ju sa po thatë tani që një pjesë e të dënuarve janë nga shtresa e tyre, kjo është i tregues domethënës që tregon domethënë që situata nuk është keqëritja e tyre nga keq edukimi dhe ndaj është. Megjithatë, ne kemi më shumë burgje se sa institucione kulturore, sa teatre, sa institucione që edukojnë fëmijën që rritet, një fëmijë që rritet pa familje, familje në vendin tonë i bëhet burgu. Kështu që unë bëj thirrje gjithë, se jo të gjithë kanë jetën të prerë, jemi të lumtur, po lumturia shikohet kur ti rrit fëmijë të lumtur, jo kur ne kishim dhe një mesazh në kartolinën e 20 majit ku kishim fëmijët të jetim nga Bujar Kapexhiu dhe nga mbrapa thoshim më 20 maj, Instituti Kombëtar i Integrimit apelon Shqipëria pa jetim më pranë Bashkimit Evropian. Pra, Shqipëria pa jetim më pranë Bashkimit Evropian. Ka një kuptim shumë të madh kjo gjë. Pra, të heqim të gjithë ato pengesat që na bëjnë neve të shtojmë rrallët e fëmijëve jetim. Nëpërmjet edhe shembullit tënd. Kjo është shembull shumë i rëndësishëm. Unë djali tim ka dy goca që sot sa të dal nga emisioni do t'ja diktoj që automatikisht të shkoj
të piketoj një fëmi, djalë apo vajzë të jetë dhe të kujdeset, të paktën për fëmijët e tij të kujdeset gjithë javën, për atë të kujdeset një fund javës. Nuk e keni dhënë këtë shembull mos e mirë. Kështu që gjithë çiftet e reja i përgëzojnë se kur ngelen pa fëmijë thon aman ta birsoj një fëmijë. Po vetëm atë mos ta bëjmë humanizëm kur të kesh edhe fëmijë. Zonja Mezini, faleminderit edhe një herë, faleminderit zoti Çumani, ishte kënaqësi t'ju kisha këtu, nuk ka vetëm një qershor. Edhe prandaj e caktuam edhe ne që këtë temë mos ta diskutonim ditën e djeshme, por sot dhe si sot çdo ditë tjetër të vitit. Faleminderit që na ndoqët, edhe faleminderit që ishit të pranishëm, do të ecim më tej. Ministria e Punëve të Jashtme të Diasporës në Kosovë e ka dënuar si arbitrar arrestimin e një shtetasi kosovar nga autoritetet serbe të shtunën, duke thënë se i ka kërkuar bashkësisë ndërkombëtare të ndihmojë në lirimin e tij të menjëhershëm. Në një komunikat për media, ministria bëri të ditur se zyra ndërlidhëse e Kosovës në Serbi u njoftua të shtunën për arrestimin e Tefik Mustafës për pikalimin kufitar të Merdarës për krimet të pretenduara të luftës ndaj popullsisë jo shqiptare. Ministria e Jashtme tha se dënonash për ndalimin, arrestimin dhe keqtrajtimin e qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe njëkohësisht i bën thirrje bashkësisë ndërkombëtare të ndërmarrë hapa konkret për lirimin e menjëhershëm të qytetarit. Ajo kërkon që shteti serb të mbahet përgjegjës për këto veprime arbitrare dhe destruktive, të cilat bien ndesh me konventat ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Për arrestimin e Mustafës, Ministria e Punëve të Jashtme tha se ka njoftuar më njëherë vendet e Quindit në Kosovë dhe misionet diplomatike të Shteteve të Bashkuara dhe Britanisë së Madhe. Serbët votojnë sot në zgjedhjet lokale që do të përsëriten në 10 qytete përfshirë Beogradin, teksa partia e Vučić pritet të konsolidojë pushtetin e tij. Votimi po rimbahet pas akuzave për parregullsi dhe manipulime që shoqëruan zgjedhjet e dhjetorit të kaluar. Në Serbi po mbahen zgjedhjet për pushtetin lokal në 10 qytete përfshirë edhe në Beograd, mes përpjekjeve të populistëve të krahut të djathtë në pushtet që synojnë të çimentojnë pushtetin. Zgjedhjet në kryeqytetin serb por rimbahen pasi raportet për parregullsi të gjera dhjetorin e kaluar nxitën tensione politike dhe akuza se partia përparimtare serbe presidentit Aleksandar Vučić manipuloi votimet. Populistët i kanë mohuar akuzat, por megjithatë riorganizuan ripërsëritje të zgjedhjeve. Të dielën votohet edhe për më shumë se 80% të këshilleve bashkiake dhe bashkitë e dy qyteteve të tjera kyçe, ai Novi Sadit dhe Nishit në jug. Grupet opozitare pro-perëndimore kanë akuzuar presidentin Vučić për lidhje me krimin, korrupsionin e shfrenuar dhe shtypjen e demokracisë, por një aleancë e gjerë e cila qëndron pas protestave të mëdha anti-qeveritare në rrugë vitin e kaluar, është e ndarë dhe ish aleatët janë kthyer kundër njëri tjetrit, duke nxitur apatin mes 6.5 milion votuesve në Serbi. Partia në pushtet e presidentit Vučić pritet të jetë fituese të dielën. Ajo kontrollon për më shumë se një dekadë të gjitha nivelet e pushtetit në Serbi, kështu që nëse opozita arrin të fitojë disa nga kuvendet komunale, për të mos përmendur qytetet e mëdha, do të ishte një ndryshim i rëndësishëm. Vëzhguesit ndërkombëtar thanë se zgjedhjet parlamentare dhe lokale të dhjetorit të kaluar u mbajtën në kushte të padrejta, pjesërisht për shkak të përfshirjes së presidentit dhe përparësive sistematike për partinë në pushtet. Akuzat për mashtrim në Beograd përfshin raporte se votuesit nga rajonet të tjera të Serbisë dhe nga Bosnjë-Hercegovina u dërguan me autobus në kryeqytetin serb për të votuar për partinë e presidentit Vučić. Zgjedhjet ndërkohë po mbahen edhe në Luginën e Preshevës. Qendrat e votimit në dy komunat shqiptare, të Preshevës dhe Bujanosit, hapen prej orës 7 të mëngjesit. Preshevës ka mbi 43.500 votues që do të votojnë në 37 qendra për 39 mandate, ndërsa në Bujanoc kanë të drejtë vote 43.046 votues, të cilët do të votojnë në 59 vend votime për 41 mandate. Në të dyja komunat vlen i njëjti rregull. Për zgjedhjen e kryetarit të komunës nevojitet arritja e shumicës prej 21 mandatesh të këshilltarëve. Do ndalemi për një shkëputje publicitare, rikthehemi vetëm pas pak. Mos u largoni nga ekrani. We'll be right back.
Dhequr nga kureshtja dhe besimi, për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Rritja e pagave të administratës publike është një nga temat më të diskutuara ditët e fundit dhe bashkë me to vjen edhe një paketë e gjatë lehtësish që nga mos paraqitja në punë e deri tek ditët e lejeve në dispozicion. E gjithë kjo paketë është menduar si motivuese për rezultate më të mira dhe efikasitet në një kohë që mbi 1200 vende pune janë sot në shtet. Bosh. Dhe çfarë ndodh pikërisht me to, ne kemi në studio zotin Eral Pashaj, CEO i EPPC për Shqipërinë dhe Kosovën, kompani kjo që merret me kapitalin njerëzor. Faleminderit zoti Pashaj që jeni këtu me ne. Faleminderit. Ky plan i motivimit të punës, a duhet të ishte më i gjerë apo ndoshta s'duhet të ishte fare për administratë? Jo, natyrisht duhet të ishte. Duhet të ishte, por unë gjykoj që pak e vonuar. Unë duhet ishte bërë më përpara. Letësirat janë krejt normale në kohën që ne jetojmë. Unë zoti quaj edhe letësira, po për ta janë letësira, pra pavarësisht se si i gjykojmë ne në të gjithë kontekstin e tregut punës, pavarësisht kësaj, për administratën këto janë letësira. Në njohurit e mia, administrata ka plotësuar një anketë, pra ata vetë punojnë si të vetë, kanë nxjerrë si vështirësi këto lehtësira. Këto janë norma të tregut sot, pavarësisht se ne po themi janë lehtësira, është krejt normale, se nuk do paraqiten në punë dhe do ketë mungesa ose do ikin po themi përpara orarit, por kanë një fleksibilitet. Nuk ka nevojë që të shkojnë në orën 8:30 fiks në zyrë, por mund të shkojnë në 8:45 dhe të largohen në 4:45. Kjo cënon qytetarin apo janë vetëm për ato pozicione që nuk kanë kontakt drejt për drejt me qytetarin? Nuk e cënon qytetarin, në parim nuk e cënon, sepse e para qytetari do të shërbehet deri në 4:45, pra do të shtyhet orari, ka një fleksibilitet në mëngjes, sepse shumë njerëz, shumë persona janë të rinj, kanë fëmijë në kopës, në çerdhe, kështu që edhe nuk duhet jemi kaq rigoroz. Megjithatë, të kthehemi pak te tregu punës. Tregu punës ndërvitet tash është bërë shumë fleksibël. Pra nuk është se është ky një fenomen që po na ndodh ne. Ky është një fenomen që bota ka kaluar përpara, ka shumë vite që ky fleksibilitet bëhet kudo. Atje në të gjithë këto vendet e zhvilluara që ne përpiqemi të shkojmë, këtë fleksibilitet kanë vite që e kanë. Madje orari i punës është shtyrë në orën 9, pikërisht sepse një pjesë e madhe e të rinjve, që janë me fëmijë të vegjël, duhet të çojnë fëmijët në kopshte, në shkolla, në çerdhe, duhet i marrin, duhet organizohen dhe shkojnë në punë në orën 9. Pra nuk është një diçka që është e jashtëzakonshme. Pra ne duhet të kuptojmë që gjërat ndryshojnë, madje ne jemi me shumë vonesë me këto gjëra që ndryshojnë. Fakti është që ne tregun e punës nuk e kemi parë asnjëherë si një diçka lehtësuese. E kemi pasur si detyrim përkundrejt çdo gjëje. Nuk është kështu. Nuk është tamam kështu. Pra ne duhet të fillojmë të shikojmë balanca mes jetës dhe punës. Për këta njerëz që ne ju kërkojmë llogari, pra do të shërbehet qytetarit. Dhe kur do të shërbehet qytetarit, po ka disa rregulla si do të shërbehet. Ata që shërbejnë nga ana tjetër, nuk janë makineri, edhe janë njerëz. Kjo unë gjykoj që gjitha këto janë të mirëpritura.
Në konceptin tim për tregun e punës, gjykoj që është pozitive fakti që e bën administrata këtë, sepse administrata në disa raste shërben dhe si lokomotiv për pjesën tjetër të tregut. Pra duke e bërë administrata këtë, detyrohet edhe një pjesë e kompanive private, jo ato më të zhvilluara, sepse ato nuk kanë pritur ndërhyrjen administrat për ta bërë këtë, pa jo pjesë e punëdhënësve të mesëm dhe të vegjël, sigurisht do të ndikohen nga këto dhe kjo e bën administratën jo vetëm për këtë, por ka edhe ndërhyrje të tjera, e bën administratën një faktor të rëndësishëm në tregun e punës që ndikon pozitivisht. Dhe kur themi që ndikon pozitivisht, a do e rris kjo rendimentin e punës së administratës? Zoti Mazniku gjithashtu para përgatiti bashkiakët këto ditë duke i thënë që të strukturojnë organizmat e tyre në mënyrë që të përfitojnë edhe nga rritja e pagës. Atëherë, në qoftë se flasim për produktivitet, a ndikon ky orar i lehtësuar po dhe disa masa drejt për drejt në produktivitet? Jo, nuk ndikon. Produktiviteti ka faktor të tjerë, shumë të rëndësishëm se sa kjo lehtësi. A e bën kjo punën pak më pak stresuese për ata individ që duhet shkonin me vrap në institucion orën 8:30 dhe sigurisht një pjesë e këtyre drejtuesve të administratës merreshin shumë me orarin, sigurisht që kjo e lehtëson, por nuk besoj që kjo do të ndikojë në produktivitet. Këto janë gjëra krejt normale që duhet ndodhin. Produktiviteti ka shumë faktor se si duhet arrihet që të kemi një administratë produktive. Dhe duhet kuptojmë që produktiviteti në punë përgjithësi, jo vetëm në administratë, nuk arrihet kështu nga e diela në të hënë me marrjen 2-3 masave. Pra nëse ne kemi dëmtuar tregun e punës, punën e individit, vlerën në 30 vjet, e kemi parë njeriu si të pavlerë, nuk mundet që këtë ta rregullojmë me 3 masa. Domethënë jemi në erë dhe shumë afatshkurtër në mënyrën se si i mendojmë situatën. Plus produktiviteti është një komponent shumë i rëndësishëm i të gjithë shoqërive tona, pra edhe administrata ose tregu punës nuk është i izoluar nga gjithë shoqëria jonë se si funksionon. Kështu që duhet parë pak më gjerë, dhe ta shohim pak më gjerë që janë arritur shumë e thellë. Që nuk bëhet as në emision dhe do një studim shumë mas se si mund të përmirësojmë dhe do shumë vite që të arishë atje. Po të arishë këshu, e bota dhe ishe shumë e bukur, nuk arishë dhe të ka qëpëllaj. Që që me puna me njerëzit, do ko, do durim, si që është puna me fëmijet, që do durim, nuk është që është e që bëjmë një veprim sot dhe nesër të presim rezultate, që dhe puna me njerëzit, që për fat keq, ne nuk i kemi parë njerëzit asnjëherë si pjesë rëndësishme e zhvillimit të procesit, i kemi parë si persona që me që i paguajnë ato duhet na japin rezultate, gjë që nuk ndodh ashtu. Dhe kemi parë që nuk ndodh. Vjen keq që ne gjithmonë i mësojmë gjërat kur e pësojmë. E pësojmë, pa mësojmë. Një, po themi, kombi inteligjent duhet ta shikojë se çfarë ka ndodhur në vendet e tjera dhe të reflektojë. Ne po se pësuam ne nuk mësojmë dot. Edhe ndryshimet që kemi bërë, të gjitha janë mbas pësimit. Megjithatë janë bërë disa ndryshime që nisen nga sektori publik për të kaluar në atë privat. Kur i bëjmë sot një krahasim njëri me tjetrin, si duken lehtësirat? Kush ka më tepër mundësi për të motivuar, privati apo publiku? Po varet nga fashat. Po themi në një fashë të mesme dhe të lartë, sektori privat natyrisht mund të motivoj shumë më tepër, sepse rezultatet ose përfitueshmërinë nga puna e individit e ka shumë më të matshme dhe të vlerësueshme, dhe e vlerëson atë dhe e konverton në qoftë në vlerë monetare, qoftë në përfitime të tjera. Administrata publike është më konkurruese në fashën e mesme dhe fashën e poshtme të tregut punës. Sepse sigurisht ofron një punë më stabil, ofron një, po themi, edhe një lloj, nuk jam nga ato që mendoj që është rehati, nuk është çështje rehati, por ka një lloj qetësie në kuptimin e legjislacionit është ai që duhet zbatuar, për ata që zbatojnë me rregulla, puna që duhet bërë, nuk ka këtë stresin e dinamikën e përditshme, një pjesë e madhe, sigurisht ka dhe pozicione që e kanë këtë, por përgjithsisht nuk kanë të njëjtën dinamikë. Por në fashën e mesme dhe të ulët, mendoj që është një konkurrues i fortë dhe administrata publike, edhe me ndryshimet që janë bërë në paga, besoj që do të rrisë një konkurrencë, pra një person i cili punon, po marë si shëmbull, recepcion në një hotel, mund të jetë shumë i tërhequr që të punoj në një sportel shtetëror, dhe të marrë atje një pagë shumë të mirë dhe mos ketë këto streset, oraret e gjata, punën me turne që mund të ketë në një... Pra në këtë fashë do kemi konkurencë të fortë. Dhe kjo do ndikoj, se unë konkurencën e shoh pozitive, do ndikoj në përmirësimin gjithmonë më shumë të kushteve të punës, do detyrohen të gjithë aktorët që të ofrojnë diçka më shumë, dhe besoj tregu punës kështu zhvillohet, dhe siç është zhvilluar, se nuk është zhvilluar nga këto iniciativa, është zhvilluar nga kërkesë-oferta. Pra, e drejtë, por me një Shqipëri që tendon të shkojë drejt Bashkimit Evropian,
sa larg është tregu ynë i punës, motivimi për punë, kushtet e punës me ato të shteteve evropiane. Po është larg. Nuk po shkoj tek ato nordiket me 3 apo 4 ditë punë. Le të mbetemi. Se ata nuk shkojnë në vende të tjera, nuk është çështja. Po natyrisht jemi larg, po jo vetëm në tregun e punës. Sepse ato janë vende shumë të zhvilluara dhe të pasura, duhet të thënë, dhe kanë një pasuri të vjetër që e kanë me shekuj që e kanë. Dhe ne nuk mundemi që ta kapim këtë pasuri. Dhe sigurisht pasuria shfrytëzohet nga këto vende në të mirë të qytetarëve të atyre vendeve. Krahasimet që bëhen ndonjëherë si ndigjoj shpesh Shqipëria, Danimarka janë krejt pa vend. Nuk ka, sepse Shqipëria me Danimarkën nuk është krahasuar një tjetëve. S'ka se të krahasohet tani edhe për tregun e punës, as për pagat. Po tani ka lindur ky fenomen që duke qenë se ato janë gjithmonë në mungesë të krahut të forcës punës, ato janë të tillë që i kanë lehtësuar disa procedura. Dhe është më e lehtë që të arrish. Megjithatë, vajte në këto vende për të kuptuar edhe diçka për ata që shkojnë, do të përballesh me kostot e atyre vendeve. Dhe në fund të ditës ti prapa atje do jesh një për ato punë të thjeshta, do jesh një qytetar me të, po themi, të ardhurat shumë minimale që do të kesh nga një punë pavarësisht se qofse i merr në vlerë absolute, duket sigurisht diçka që ti përfiton shumë. Po ne natyrisht kemi treg pune, si çdo gjë tjetër, nuk mund ta krahasojmë me këto vende, ne duhet të krahasojmë me vendet e rajonit. Që të paktën të parakalojmë ato, kur them të parakalojmë Maqedoninë e Veriut, qofse arrim do të parakalojmë Serbinë Jugore, që mos jemi në fund të tabelës. Por qofse ne pastaj mendojmë që mund të konkurrojmë ato vende, besoj që le të fantazojmë pak utopinë tonë dhe le të krahasojmë edhe me ta. Deri më sot gjithmonë është njohur dëshira e shqiptarëve për të punuar në administrat. Kjo do e thelloj akoma më tej apo pritet që të stimuloj atë që thatë ju privatin ndoshta që të ndjek të njëjtin ritëm? Po nuk e them dot këtë që është stimuluar. Është një perceptim ky. Ose më saktë që ka ndodhur ndoshta 10 vjet më parë, që perceptimi që e që duke punuar në administratën publike në disa pozicione të veçanta, të cilat shqueshin për korrupsion masiv dhe për pasurim të shpejt, atje sigurisht që ka pas kërkesë, ndoshta ka dhe sot, nuk e di. Por nuk mund të them, sepse pjesa më e madhe punojnë në sektorin privat, dhe ka kompani private shqiptare që janë shumë mira, ofrojnë paga dinjitoze, kushte shumë mira, punë e tjerë tjerë. Pra nuk mund të them që është i preferuar, për disa pozicione, ku është abuzuar dhe sigurisht që ka pasur një lloj interesi dhe ka njerëz të caktuar me profile të caktuara që tërhiqen shumë nga ato lloj punësh. Nuk mund ta them që kjo ndodh për gjithë, se edhe kjo përgjithësimi i gjërave nuk para më pëlqen. Atëherë e trajtojmë ndryshe. Nga se vuan tregu i punës sot në Shqipëri? Nuk dua të ndalemi tek industria e turizmit, tek gastronomia, tek fasoneria, ku tani më po importohet edhe nga jashtë, por në përditshmërinë tonë, pjesa tjetër e tregut, nga se vuan? Nga se vuan tregu punës? Në atë konceptin tim ne vuajmë nga një mendësi. Një mendësi e vjetër, e keqe, e parjes të punonjësit si person që ne e kontrollojmë. Pra punëdhënësi e shikon punëmarrësin si një person që e ka nën kontroll. Kjo ka ndodhur për shkallë të varfrisë dhe papunësisë tonë të lartë ndër vite dhe ndër dekada, një treg pune që kontrollohesh plotësisht nga punëdhënësi, pra pronari ose administrata, kush ishin drejtuesit, e shikonin plotësisht punonjësin si mjet, si vegël të tyre. Kjo e dëmtoi në atë masë që ne na ka shkatruar krejtësisht. Pra një treg pune i shëndetshëm duhet parë si një treg me dy aktorë. Pra është e dy anshme ky proces. Dhe kjo shqyqyr ndodhi mbas pandemisë. Pra pas pandemisë, kur filluan largimet e para dhe nuk po kishte punonjës, deri atëre ne e kemi pas një treg krejtësisht të deformuar. Pra nuk është çështje pagë, por ta shikosh, nuk thash atë, unë thash mendësia. Ne e kemi parë punonjësin si dikush që ne e mbajmë bukë, që dikush që na shërben ne dhe unë po të dua e flak në rrugë, dhe në zëvëndsoj me dikë tjetër, e gjitha kjo na ka dëmtuar shumë. Pra ajo që për ne kjo ka qenë normalja. Ka prishur atë zinxhirin që thatë ju që është si një fëmijë që jo me një vepër pritet të arrijë diku, por duhet investimi vazhdueshëm. Kjo ka prishur gjithçka në këtë vend. Sepse për shkak të ne nuk e kemi parë punën si kapital, ne kemi parë mund të thueshim shumë me fjalë, ëh, kemi parë punën si ky po se bëri, ne e kemi edhe shpreh edhe sot, pra kur dikush bën një gabim, ne duhet ta heqim. Si duhet ta heqim? Çish që ta heqim? Pse po e hoqë morën tjetër e zgjidhe problemin.
Po këto kanë ardhur edhe për shkak se kemi qenë shumë varfër. Megjithatë, për te varfërisë, se ka dhe vende të tjera të varfër, nuk janë sjell kaq keq me forcën e punës saç kemi sjell ne. Ne kemi kaluar të gjithë masën me orët e punës, me ambientin shumë të keq. Unë punoj në të gjithë të rajon. Dhe po të them që ambienti më toksik i punës është në Shqipëri. Në masë. Sigurisht ka vende, po. Kemi marrëdhënie shumë të qija me kolegët, me nuk i vlerësojmë, nuk i respektojmë. Po që kemi një për shumë për një gabim dhe kur dikush ka të drejtë, ne shpërfillohemi në marrëdhënie të punës. Po them unë punoj në gjithë rajone. Po marrëdhënie si marrëdhënie tona të punës nuk shek kërkuar. Njeriu duhet të ketë 5 elementë tolerance. Edhe kur bëhet një gabim, gabimi duhet parë si mundësi për të korrigjuar nesër. Pra, po i kthehem pyetjes tënde, kush është problemi i tregut tonë të punës? Mendësia. Mendësia jonë se si i shohim dhe si e shohim punën. Po kur mendojmë që individi duhet bëjë asnjë gabim. Pra, nëse ne sigurisht kanë ata që bëjnë shumë gabime dhe ka një proces dhe nëse ai bën gabime duhet pastaj të ndërpriten marrëdhëniet siç janë rregullat. Është parashikuar edhe në kod. Patjetër. Por ne kemi një perceptim që duhet ndodhi çdo gjë kur themi ne, si themi ne, mënyra se si duhet. Po jo, kjo nuk ndodh kështu. Nuk ndodh sepse ne nuk kuptojmë se si është kjo marrëdhënie njerëzore. Në radhë të parë me punëmarrësin ne duhet i japim dhe pastaj të marrim. Duhet ta trajnojmë, duhet ta mësojmë, duhet ka shpenzojmë kohë, po duhet dhe pak durim. Nuk bëhen, ne duam të vinë të gatshëm. Mendësia jonë është që të dalim dhe të gjejmë punonjës të gatshëm. Po ku ekziston punonjës të gatshëm? Po ku ekziston një produkt i gatshëm që ti e merr dhe e vën në funksionim në qindat e sekondit? Pra, doko a ka midis tyre dhe persona të cilët nuk performojnë siç duhet? Po natyrisht që ka. Dhe do ketë gjithmonë. A kemi ne një mënyrë si ti marrim individin më të mirën? Jo, nuk e kemi. Ne madje nxjerrim individin më të keqen. Edhe kur ai është gjysëm i mirë, gjysëm jo i mirë, ne me mënyrën se si e trajtojmë dhe se si nxjerrim atë më të keqen. Po pse ti nxjerrim? Ti nxjerrim më të mirën. Pra, problemi është mendësia. Dhe kjo mendësi vjen nga kasta drejtuese. Duhet punuar me drejtuesit, duhet punuar me drejtuesit të gjitha niveleve, si në administratë publike, se tregu punës nuk ka dallime faktikisht, si në sektorin privat, punohet me drejtuesit, punohet me mendësinë, pak e nga pak, ditë për ditë, pak e nga pak, derisa Shqipëria të fillojë të zhvillohet, se këta janë njerëzit që do të zhvillojnë Shqipërinë. Nuk do na vidi kush ka jashtë. Edhe nëse janë arritur disa rezultate që janë arritur ndër vite, janë arritur me këta njerëz, sepse mendësia e tyre ka ndryshuar. Duket kështu si fjalë, po themi futuristike, mendësia. Jo, çdo gjë fillon nga mendësia. Nëse ke një mendësi të gabuar për çdo gjë, ti nuk mundet të prodhosh rezultate. Kështu që në këtë kuadër un po them që duhet të ndryshojmë mendësia, duhet të ndryshojmë mendësia e punëdhënësve në radhë të parë. Po dhe punëmarrëse, se dhe aty nuk është pa gjë, nuk është se ne jemi, sidomos kur jemi këtu, se kur shkojmë jashtë Shqipërisë pastaj. E këtu është tamam treguesi që kur ne shkojmë në vende të zhvilluara, ata në na marrin maksimumin. Pra na dhënë në punë, ata po ne marrin maksimumin, por edhe sjellja jonë është më se optimale. Fjalori që përdorim është më se i kontrolluar. Gjithçka ndryshon me ne sapo kalojmë kufirin. Po, sepse kushte, mënyra e tyre e punës, unë marrë gjithmonë si shembull, një kompani slovene, një punëtor i ndërtimi i merr maksimumin. I merr maksimumin e tij të mundshëm. Sigurisht jo të gjithë njerëzit kanë të njëjtin nivel produktiviteti, po ata i marrin sepse organizimi i tyre, mënyra e trajtimit merr maksimumin. Ne i marrim minimumin. Pra këtu duhet ta shikojmë problemin. Pse ne i marrim minimumin? Dhe nuk duhet ngelim me raste sporadike. Sepse këto raste sporadike ose raste individuale flas çdo ditë me njerëz, po kam unë një rast, ore një rast do kesh gjithë jetën. Çështja është si do trajtosh ti, do krijosh kushtet e punës për të gjithë masën. Po ka njëherë një person që se meriton ose një person që po themi bën shkelje të rënda, po patjetër. Gjithmonë do ketë. A kemi ne tani një mënyrë trajtimi që dhe këto raste ti trajtojmë siç duhet dhe mos krijojmë gjithë të toksitet që krijon në marrëdhëniet e punës? Nuk e kemi këtë mënyrë. Se ka mënyra se si bëhen këto po. Kështu që unë gjykoj që ne kemi shumë për të bërë me tregun e punës në të gjitha drejtimet, në kuadër jo vetëm të motivimit, po edhe të performancës individit. A ne nuk e masim dhe performancën si që duhet, sepse nuk e vlerësojmë. Dhe performanca nuk madhet nga dëshira e një individi, ose në një faktor që ti shikon. Në fund ditës, performanca nuk është asgjë më shumë, asgjë më pak, po një klasifikim që ne duhet i bëjmë forcës tonë të punës. Kemi një klasifikim. Kush është i 10-ës, kush është i 6-ës, dhe performanca nuk është sistem ndëshkus, është sistem vlerësus, sepse ti vlerëson të gjithë se cilin, jo vetëm për atë që bën, po dhe çfarë mund bëjmë më mirë. Pra një të 7-ës, po themi, me që jemi ke klasifikimi si pas shkollës, ta bëjmë të 8-ës. Nuk ka sistem vlerësimi për njërin që është shumë i dobët, dhe i vlerësohet i dobët dhe lihet aty ku është.
por ama është një pjesë e madhe që nuk janë të dobët, ne nuk e kemi edhe këtë. Dhe unë them që shumë kompani në Shqipëri nuk kanë fare asnjë sistem vlerësimi. Asnjë sistem vlerësimi, me gjithë defektet që mund të ketë një sistem vlerësimi, nuk kanë fare. Dhe gjithë vlerësimi bëhet nga humori që ka drejtuesi, si e gjykon ai në një moment caktuar. Dhe tre herë ke bërë punë shumë mirë apo një herë nuk e ke bërë, ti vlerësohesh negativisht se mbahet mend kjo negativja. Pra nuk ka një sistem. Prandaj tash kemi shumë për të bërë, po s'ke mundësinë që ta trajtosh si një vlerë punonjësin, nuk bën as këto. Se s'vim ke këtona, fare. Mundësia është element kryesor, ndryshimi i mundësisë sjell ndryshime në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit zoti Pasha, ishte një leksion i vlefshëm ky i sot. Faleminderit. Real Madridit është kampioni i Evropës për herën e 15 në histori. Gjigantët spanjoll triumfuan në finalen e Wembley-t ku mposhtën me rezultatin 2-0 Borussia në Dortmundit. Gjermanët luajtën si të barabartë, madje në shumë momente u shfaqën superior në fushë, duke krijuar edhe rastet më të mira për shënim. Megjithatë, në fund triumfoi eksperjenca dhe cilëtia Los Blancos. Pritjet e portierit Courtois mbajtën rrjetën Realit të paprekur, teksa heroi që askush nuk e priste ishte Carvajal që në të 74-ën zhbllokoi ndeshjen pas një goditje e këndi. Sfida u mbyll pak më pas nga Vinicius Junior me madrilenët që konfirmohen si skuadra më e madhe në arenën ndërkombëtare. Me këtë lloj suksesesh nuk mësohesh dhe nuk ngopesh kurr, ishte e vështirë madje më tepër nga sa mund të parashikohej. Në pjesën e parë vuajtëm realisht shumë, por në të dytën luajtëm më mirë. Kjo aventurë ime e dytë në krye të Realit është një ëndër që vazhdon. Shpresoj që të mos zgjohem. Është gjithçka shumë e bukur. Nuk është i rëndësishëm fakti që kam fituar 5 Champions, por vlen më tepër të përjetosh mbrëmje të mëdha si kjo. Chelsea i suksesit është historia që ka ky klub. Në pjesën e parë na u krijuan ndjesia se e kishim ndeshjen në dorë. Diferenca vetme ishte që na mungoi instinkti vrasës që të shfrytëzonim maksimalisht rastet e krijuara dhe të shënonim. Në këtë ndeshje e kuptuam pse Real Madridit e ka fituar 15 herë Championsin. Lojtarët e kësaj skuadre mbeten të motivuar dhe të uritur për këtë trofe, pavarësisht se e kanë fituar shumë herë. Janë realisht mbreslënës dhe u bëj komplimente. 15 trofe të fituar në Champions League duken si një përjetësi, por fakti është që dominimi Realit të Madridit është rritur në dekadën e fundit, më saktësisht në 11 sezonet e fundit të aktivitetit më të rëndësishëm kontinental për klube. Madrilenët kanë triumfuar 6 herë prej sezonit 2013-2014. Reali ka luajtur 6 finale, të cilat i ka fituar të gjitha. Ky ishte gjithashtu dhe suksesi i 11 me radhë në finalet e aktiviteteve ndërkombëtare. Humbja e fundit e spanjollëve ka qenë ajo e 41 viteve më parë në finalen e Kupës së Kupave përballë Aberdeenit. 7 herë në majën e Evropës, 7 herë fitues si Champions League. Në dy raste ka ngritur trofeun si futbollist dhe për të 5-ën herë e fitoi si trajner. Carlo Ancelotti konfirmohet ndoshta si trajneri më i madh në botë. Prej më tepër se 40 vjetësh, fillimisht në fushë dhe më pas në stol, tekniku i Realit të Madridit vendos rekord pas rekordi. Festa ku kërceu rreth Kupës së Champions dhe më pas në krahët e lojtarëve ishte më se merituar. Mbetemi në atmosferën festive, mira tifozë të Realit u mblodhën në sheshin kryesor të Madridit për të festuar triumfin e 15 të Champions. Sheshi ikonik Cibeles ishte pika e takimit për fansat entuziast, ku thirrjet dhe këngët për skuadrën u shoqëruan me spektakël flakadanësh. Një festë e merituar për mbështetësit që janë mësuar të gëzojnë sukseset e mëdha të ekipit të zemrës. Në Madrid askush nuk fjeti. Të gjithë presin paradën e fituesve të skuadrës që në autobusin e zbuluar do të shpalos dy trofe të këtij sezoni, titullin kampion në Spanjë dhe Champions. Carlo Ancelotti e ka bërë sërish, është kampion evropian për herë të 5 si trajner dhe u thoi që Realin e Madridit drejt triumfit të 15 të Ligës së Kampionëve. Nuk mësohesh kurrë me të fituar, edhe sepse ishte e vështirë dhe më shumë se sa pritej, komentoi trajneri italian në fund të ndeshjes. Chelsea i suksesit sipas tij është pasja e një ekipi të mirë me lojtarë të kualifikuar dhe një klub që e mbështet më pas. Tre komponent që sipas tij kulmuan me marrjen e Kupës së Kampionëve në Wembley të Londrës, krenaria e futbollit botror.
nuk ishin të pakt, ata që u mërzitën ndërkohë, teksa pan një luajtje mrekullueshme të luajtur nga gjermanët e Borussia Dortmund. Detajet i marrim nga Anton Cicani, kryeredaktori Telesport që kam në studio. Anton, po të drejtohem në emër për shkak edhe të profesionit që kemi. Mirëserve. Mirëse ju gjeta dhe komplimente edhe për programin. Faleminderit. Ndjek, domethënë. Dhe më pëlqen që kam të bëj me koleg se kemi vite tashmë në këtë profesion. Këtë bësh me koleg që nuk merr vesh nga sporti sa merr ti, por jam një i paditur që tentoj të mësoj vazhdimisht. Po, për të fol pak për finalen, domethënë Real Madridi mund të themi që konfirmohet si mbreti i Kupës Kampionëve, Real Madrid League. I thon tashmë Novka është e tillë sepse pas 15 kupash është e drejtë. Dhe po të shoh statistika Një njeri domethënë që tani fillon të shikoj futboll, thotë, "Ore, çfarë kanë bërë këto klubet e tjera në gjithë këto vite?" Sepse Carlo Ancelotti që ka fituar si futbollist dhe si trajner 7 Champions Liga është barabart me Milanin si klub që ka 7 Champions Liga dhe ka lojtarë të Real Madridit si Toni Kroos dhe Modric që kanë nga 6 Champions Liga, ndërkohë që klubet e tjera janë me nga 3 Champions Liga. Imagjino se çfarë niveli jemi domethënë të Real Madridi. Kurse për Ancelotin kanë vetëm një fjali, njeriu dur në vendin e dur, sepse Po Carlo Ancelotti ishte te Napoli që u largua nga Napoli, po Carlo Ancelotti ishte te Evertoni që u largua nga Evertoni dhe shkon te Real Madridi për një rikthim të dytë dhe merr këto. Megjithatë, sikurse e thash pak më herët, ai tregoi tre komponentët që me sa duket nuk i ka pasur në skuadrat e mëparshme, por Anton, ajo që vihet të re në këtë finale të Champions ishte fakti që me të vërtetë Reali ngriti kupën. Festoj fitoren, Carlo Ancelotti suksesin, mbretëron gati në bazë të asaj që lexova sot në media ndërkombëtare, mirëpo Borussia e Dortmundit ishte ajo që futi në arkën e vet më shumë para. Çfarë është kjo kontrata e famshme, transferta e Bellinghamit? Atëre, kur lojtarët transferohen, zakonisht vendosen klauzolat ndryshme. Janë kontratat gjata dhe nuk janë kontrata që bëhen brenda një dite, ratifikohen dhe më pas janë agentët ato që caktojnë, duke folur me lojtarët, sigurisht, bonuset e ndryshme dhe premjot. Ndër premjot dhe bonuset kanë të bëjnë fitimet si personale, individuale dhe rendimenti lojtarit me gola dhe asist, por janë dhe fitimet e klubit. Që në këtë rast është Real Madridi fitimi Champions League-s, që ishte një super bonus për Borussia Dortmundin 25 milion euro. Të mos harrojmë që edhe Chelsea, kur shiti Hazard të Real Madridi, përfitoi 5 milion euro nga Hazardi. Sepse kur shet të Real Madridi, duhet dish diçka. Në çdo kontrat që bën lojtari që transferohet, klubet zakonisht vendosin premion në Champions League si bonus, sepse të Reali nuk është më 30 me 70% jo, po 70% po me 30% jo. Tani ti e një sportit më shumë se sa unë. Në këtë futbol, i cili sot po dominohet nga vlera marramendse monetare, a mund të themi që ishte një basti vend që në fillim kjo apo një ekonomi e bërë mirë? Patjetër Dortmundi kur shet jo Dortmundi, po dhe shumë skuadra të tjera që aq më tepër kur thua që është bërë dhe me Hazard, tani e kanë mësuar të gjithë se çfarë ndodh. Që përdorin këtë formulën për klubet më dha që kanë shanse të mëdha për të fituar trofe të mëdhenj, si Manchester City, si Bayern Munich, Real Madrid, por dhe klubet tjera vendosen këtë lloj klauzolash. Dhe Real Madridi është dakord. Pse është dakord? Sepse është shumë e qartë. Nëse unë shkoj në finale të Champions, bëj gjithë rrugtimin dhe i fitoj të gjithë ndesh, nuk kam asnjë humbje, edhe këto janë mini premio mes kompeticionit. Dhe në fund fare fitoj trofeun, unë fitoj 130 deri në 140 milion euro nga gjithë rrugtimi. Nga këto 140 milion euro, mua nuk më prish punë 25 milion euro bonus për Bellingham. Më kupton, është diçka që klubet bien dakord parimisht dhe dinë që të dyja do kenë përfitime. Goxha përfitime. Nuk besoj se kam betur njëri mbrëmë që zgjithte të shihte tjetër kanal televiziv përveç atyre që jipnin ndeshje. Por personalisht mua më erdhi keq ku në minutën e 74 erdhi ai goli i parë dhe prej aty pash një Borussia Dortmund të copëzuar me një gol madje edhe të anulluar më vonë. Borussia Dortmund bëri një finale të madhe deri në minutën e 60. Me sa e pashum. Dortmundi kishte studiuar trajneri Dortmundit Terzic e kishte studiuar mjaft mirë Real Madridin dhe po ta shikoje në pjesën e parë për shembull kishte arritur të kapte ato pikat kyçe ku mund të ishte thembra akili të Real Madridit që është vendosja në mbrojtje. Real Madridi me Carlo Ancelotti ka ndryshuar pak dhe stil loje, është më i kujdesshëm. Real Madridi e di se do të vuajë, por unë shpesh kam thënë edhe në podcast dhe në shumë tema të tjera që klubet ku luajnë kundër Real Madridit kanë frikë të fitojnë. Kjo është shumë
absurde po ta mendosh, por është e vërtet. Dhe po ta shohësh rastet që pati Dortmundi është pikërisht frika e një klubi, e një skuadre për të mundur Real Madridin. Dhe nëse Real Madridit që t'jep 3-4 mundësi nuk i shënon gol, për mua ka mbaruar. Domethënë ashtu si ndodhi. Pra po thua që Reali Madridit i intimidon të gjithë kundërshtarët që në momentin që ndodhe në fushë, aq më tepër në finalen një kompeticioni kaq të rëndësishëm. Është më shumë peshë ajo që të bën të dorëzohesh përpara një fushe të blerë të barabartë një topi trumbullakët. Ka një lloj magjie kur vesh fanellën e Real Madridit. Çdo lojtar që ndron shkoi te Real Madridi e di se duke shkuar te Real Madridi do bëj kështu si kartonat e animuar super fuqi. Dhe super fuqia është për faktin se ti vesh atë fanellë dhe kalon në muzeun asaj skuadre me 101 trofe, 101 trofe, ha? Më thonë, imagino se për çfarë po flasim, nëse këtë hapësirën këtu ne do ta mbushnim me trofet e Real Madridit, ne të dy nuk do kishim vend tu për të folur. Ky klub ka fituar gjithçka dhe çdo lojtar që shkon atje dihet ndryshe. Sikur të jetë 20 vjeç, sikur të jetë 19, sikur të jetë 21, 22, por dhe ato që kanë kaluar mira betejë lojtar me moshë më të madhe si Modrić apo Kroos, janë të gjithë njësoj. Kamavinga është 21 vjeç dhe ka fituar 2 Champions League. Vinicius gjithashtu, domethënë, te Real Madridi dihet se si është kjo simbioza për të fituar dhe për trofe. Dhe për më tepër kanë presidencën. Përpara e përmendë fjalën klub. Pse klub? Florentino Perez është një president që nuk ngopet. Florentino Perez tani që fiton këtë Champions League, pas 2 ditëve ndoshta do prezantoj Kylian Mbappé. A kupton për çfarë po flasim, çfarë niveli? Niveli do vazhdoj të jetë duke qëndruar lart e më lart. Dhe Real Madridi direkt deklarata parë mbas fitimit të Champions është vitin tjetër do shkojmë për Champions në numër 16. Nuk rrezikon kësaj të bëhet një skuadër e cila nuk do ketë konkurrent, por nga ana tjetër do vele dhe lojtarët e saj sepse është si ta shumë ëmbëlsira. Po Real Madridi duket sikur nuk velet kurrë, pavarësisht se po kthehet pak kompeticioni monoton, ëh, në syrin tim po kthehet pak monoton, sepse duhet pak shpërndarje. Të gjithë dje domethënë do ishim pak të kënaqur që Dortmundi të fitonte një Champions League, se do të jepte shpresë dhe skuadrave të tjera. Por kundër këtij Reali duket sikur edhe shpresa vdes, domethënë është shumë e vështirë që ti të mundesh Real Madridin është të ngjitesh Everestin këmbë. Kështu do ta përcaktoja, është shumë e vështirë domethënë, është jashtëzakonisht e vështirë. Është vërtet, dhe teksa Perez mundohet që të afrojë në skuadër elementë të rinj me supremacinë që ata kanë prezantuar në skuadrat e mëparshme, Toni Kroos i largohet Realit Madridit. Toni Kroos ishte një intervistë kurioze dje pas ndeshjes, gazetari e pyeti sa fitua të Champions League që është i gjashti për ju. A ka ndonjë shans që ndroni mendje këto ditë që do jeni pushim para grumbullimit me Gjermaninë? Toni Kroos tha, jo tha, sepse si gjerman që jam, kur e ndaj diçka e vendos, ka mbaruar ajo gjë dhe mbyllin në mënyrën më të mirë, domethënë Toni Kroos 32-33 trofe në karrierën e tij, 6 Champions League. Dhe ai Toni Kroos si ishte te Bayerni, që te Bayerni nuk shkëlqeu ai shumë dhe Bayern nuk i dha besim, nuk i dha paratë që kërkon dhe rrogën, shkon te Real Madridi dhe bëhet ky që është. Luka Modrić deri 27 vjeç te Tottenhami nuk kishte fituar asgjë, shkon te Real Madridi, mbush dhomën me trofe, domethënë ky është Real Madridi, prandaj shkojnë lojtarët te Real Madridi. Historia Toni Kroos është shumë e bukur, më erdhi keq për historinë e Reus, sepse ka kaluar shumë faza të vështira të karrierës dhe të jetës së tij. Reus ka kaluar mes shumë dëmtimeve, lojtar tepër cilësor, lojtar që të rriqet nga Dortmundi, domethënë e lë Dortmundin dhe ndoshta meritonte një fund tjetër dhe jo këtë fund, sepse edhe vitin e shkuar humbi titullin në ndeshjen e fundit të kampionatit. Praktikisht e ka tërhequr pak tersin me vete Reusin, mes tyre të dyja do flisja. Dhe Toni Kroos do ta mbyll me këtë deklaratë që tha, edhe kur ne ndoshta thonë se nuk duam ta fitojmë trofeun, trofeu vjen te ne. E kjo duket faktikisht, por cili ishte njeriu i ndeshjes së brëm? Mendoj se për mënyrën se si shpreu lojën e tim fush, të paktë në pjesët e parë Kamavinga bëqeu jashtë mase. Pati një gabim të vogël që mund të pson dhe gol Real Madridit, por më pas ngrit në nivel. Nuk ram shumë në sy disa lojtarë, mes tyre dhe Toni Kroos dhe Rodrigo që pritej shumë, Vinicius pati ato ikje të tij se por më lart se Vinicius ishte Adeyemi në disa raste, po të ishte më i qartë para portës mund të kishte shënuar. Kamavinga pëlqeu shumë dhe sidomos Carvajal. Carvajal, të mos harrojmë, lojtari i rritur në akademinë e Real Madridit, para shumë vitesh legjenda Di Stefano prezantonte projektin Valdebebas, qendrën e grumbullimit Real Madridit servitore, dhe është një Carvajal i vogël aty shfaqet në imazhe që pret atë shiritin e përurimit. Dhe ai Carvajal sot mbas ka shumë vitesh, 20 ca vitesh, është lojtari që ka fituar shumë trofe dhe 6 Champions League me Real Madridin. A e harruam imazhin e Cristiano Ronaldo apo Lionel Messi?
Po thua për rivalitetin? Për rivalitetin, për spektaklin që dhuronte në fush në kompeticionet të tila, sepse Champions në fund fundit, kjo e bën më të bukur si garë, sepse janë të gjithë më të mirët bashkë në një konkurim. Për mua, rivalitet Ronaldo-Messi nuk do vi më në futbol. Të mendim kam krijuar duke i parë të dy. Ato të dy janë, le themi, dy produkte dhuratë që na i dha futbolli. Sepse realisht këto tjerët janë të mirë, kanë cilësi, Mbappé, Haaland, Vinicius, po të përmend vetëm disa emra, por ata kanë diçka më shumë, kishin diçka më shumë. Dhe të vjen keq që po afrohet fundi i epokës tyre, vetëm mjafton të shikosh disa imazhe, domethënë. Një Messi që edhe në këtë moshë është gati çaj kur humbet një ndeshje, një Ronaldo që edhe në Arabinë Saudite, Ronaldo ka fituar gjithçka, në Arabinë Saudite duhet të jetë thjesht për pushime dhe ai nevrikoset dhe qan dhe tregon atë arrogancën e mirë sportive për të fituar gjithçka. Nuk mendoj se këto lojtarët e këtij kalibri edhe mbi 30 vjeç do kenë këtë uri. Anton, do ta kenë, vetëm pas pak ditësh diskampionati europian, një tjetër spektakël më shumë se sa garë futbolistike, është gjithçka gati? Mendoj se po, kampionati europian, okay, ai botror tërheq gjithë botën, por kampionati europian pak në statistika këto vitet e fundit ka rritur shumë numrin e ndjekësve, edhe në gjithë botën. Sepse siç e dim, klubet më të mira janë brenda Evropës. Ato klube janë ato që edhe shpërndajnë shumë lojtarë në përkombëtare respektive. Sigurisht që ka shumë pritshmëri për shumë skuadra, sepse ka vërtet kombëtare me cilësi të madhe, po përmend Francën, po përmend Anglinë, Portugalinë, por edhe Spanjën që ne kemi në grup. Kemi përballë. Por nuk dihet kur Italia është kampione në fuqi. Italia është gjithmonë ai që në vijën e startit kur nisen gjithë, Italia ndoshta niset pak më mbrapa të tjerëve, por në ato gjiro, tre gjirot e fundit, domethënë e ke gjithmonë aty. Ka shumë skuadra kombëtare të mira dhe pres një European shumë të bukur, sepse do zhvillohet edhe në Gjermani ku pres dhe tifozëri shumë zjarr, sidomos nga ana e shqiptarëve. Kemi një le të themi popullsi shumë të madhe, kontingent që jeton në Gjermani realisht, por si nga Kosova, si dhe nga Shqipëria. Domethënë ne do jemi bashkë me pjesën turke, do jemi bashkë me një pjesë tjetër, më që janë këto pjesa që dërmuese që jetojnë në Gjermani që janë rezident. A mendoj që loja do zhvillohet më shumë në shkallët e stadiumit se sa në fushën e blerë? Po të jetë në shkallët e stadiumit, ne shkojmë gjysmëfinale në finale. Puna është se çfarë do bëjmë në fushë. Kjo të paktën është një hap i mirë dhe konkret. Po, në fushë pres një Shqipëri ndryshe. Jo ajo Shqipëri që pam në miqësoret që njerëzit filluan kritika direkt, por njerëz janë miqësore, janë teste për trajnerin, lojtarë të ri, provon role, dhe vetë trajneri Silvinio tha që do jetë tjetër gjë, është kampionat europian, nuk janë më kualifikuese. Dhe shumë lojtarë që ne sot kritikojmë, që nuk kemi parë mirë në kohët e fundit, do japin mbi 200% në kampionatin europian, sepse, mos harrojmë, kampionati europian është vitrina më e madhe për të transferuar në klube të rëndësishme. Nëse ti në vitrinën më të madhe nuk vendos veshjen më të bukur, asnjë nuk afrohet në dyqan. Kështu funksionon dhe kampionati evropian. Megjithatë, ti patën ndonjë kritik për Silvinion që la jashtë emra të rëndësishëm? Them të drejtën, emri që më doqi pak se e njohte personalisht prej shumë vitesh dhe ka dhënë për kontaren është Cikalleshi. Thjesht për faktin, më kujtohet 2016-ta, u la jashtë Hamdi Sali që sot punon te kombëtarja e Shqipërisë dhe ishte e njëjta ndjenjë pak a shumë. Se për një njerëz që ka dhënë kontribut që do kishte Europianin e fundit ti, domethënë, është diçka e madhe që ta mbylli në këtë formë. A kupton? Do të pres që ketë dhe një ndeshje lam të mirë për Cikalleshin. Realisht sepse Cikalleshi ose shumë të tjerë e meritojnë aty. Por siç e thash, edhe Uzuri ndoshta disa dyshime të vogla për mënyrën se si do të luajë Silvinio, ndoshta ka ndërmend diçka tjetër dhe ne do të presim ta shohim në këto eksperiment që do bëjnë në dy miqësorë që ka me Liechtensteinin dhe Azerbajxhanin. Po, faktikisht që nga nesër fillon përballja e parë miqësorëve, do rregulloj formacion më tepër se sa tani ai pret që të formohet i gjithë grupi. Pritet gjimshiti i fundit për mua lojtari më i rëndësishëm i kombëtarës, një lider i vërtet, një kapiten i vërtet dhe do vi gjimshiti nga që ka një ndeshje të fundit për luajtur në Serie A dhe do bëhet grupi. Silvinio mendoj se në këtë miqësorën e parë do përpiqet të provojë disa lojtarë që mund të jenë dhe linja të dyta.
Kur një trajner vendos linjat e dyta në një miqësore, do të kuptoj se cili është potenciali dhe çfarë mund t'i japin. Ë, kujtoj këtu Nasser Alin në krah të majt ose Mirlin Dakun sulmues kryesor për ta provuar si do jetë, sepse më tej ai ka ndërmend një ide që edhe të zhvendos lojtarët taktikisht gjatë ndeshjes, sepse kur luan kundër Spanjës, Italisë dhe Kroacisë, ti duhet të jesh gati për çdo gjë. Janë ekipe që ndryshojnë module, janë lojtar interpretues perfekt dhe cilësi shumë e lartë për të mbajtur topin, për të hapur topin. Dhe Civini do bëj eksperimentet e tij si çdo trajner që sigurisht do kishte keqardhje kur bën një listë shumë e vështirë, domethënë, është si ajo lista Dasmës. Ti ulesh përpara dhe ke një listë. Listikët vesh afër vetes. Ti ke një listë, thua, po ta lë këtë jashtë, do të ngjeli hatri këtit ose po ta lë këtë tjetrin ose po të fus këtë ose te tavolina, këtë vendos aty, këtë vendos tu kush dhe dhimbja kokës për ta njëjtë ku zgjedh për kontatën, për një kampionat evropian. Bëni mirë ta mendoni edhe ju kështu, futbolli në fund fundit është një dasmë e madhe ku janë të ftuar të gjithë të marrin pjesë dhe nuk ka ndasi ndërmjet atyre që rreshtohen të parët apo që nga e fundi e shohin në ekranin e madh të ndeshjes që do frymëzojë çdo kënd për një kampionat i cili ka surpriza nga dita në ditë. Andon, faleminderit që ishe këtu për të na përsjell edhe një panoramë se si do të funksionojë jo vetëm ky European, por mbi të gjitha edhe skuadra jonë. Faleminderit dhe juar për ftesën dhe përkëzimin për mbashkim. Faleminderit. Ne ndalemi këtu vetëm pas pak. Bruna Çifliku vjen me edicionin informativ të lajmeve. Në çdo moment mund të vizitoni faqen tonë të internetit @2cnn.com pa harruar rrjetet sociale, madje edhe YouTube. Bashkë ritakohemi në orën 15. Mirupafshim.